Mirëmëngjes të gjithëve, miq të dashur, miq se vini në wake-up-in e kësaj të hënë. Mirëmëngjes, mirëmëngjes të gjithëve, një javë të mbarë. Shpresoj që ta keni kaluar sa më mirë në fund javë dhe megjithatë sot është e hënë, nisim javën mbarë dhe sigurisht që të shpresojmë që zot kemi shira si për ditë hënë, megjithse bafat të bukën është mirë. Me informacion paraprak që morëm do të ketë shi gjithë ditën. Ama, kjo të mos ju pengoj në që të shpresoni gjithë ditën. Ta shfrytëzoni ditën edhe shpresa vdes së fundit, ama shirat bien që në mëngjes. Pikat e para kanë nisur në pjesë të mirë të territorit, por më shumë informacion zyrtar, edhe më saktë marrim nga kolega jon Meteoal Badiola Bani. Mirëmëngjes Adiola. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si të kemi në këtë tën, si u zgjove ti? Mirë, kur është kjo pjesa që është gati duke rënë shi, të vjen pak për gjumë, po është mirë. E vërtet, e vërtet. E përballuam. Po nuk e çfarë bën do çohesh për të nisur javën, sikurse kanë bërë një pjesë mirë njerëzve që tani duan të dëgjojnë më shumë detaje, ëh? Në fakt, si që kemi vënë re, ka nisur me vranësira jo vetëm për Tiranën, por thuajse për pjesën më të madhe të territorit moti ditën e sotme, ku her pasere do të kemi edhe shira në territor, ku më të dendur do të jenë në zonat jugore dhe qendrore të territorit, dhe vetëm shirat izoluar pritet në zonat veriore. Kjo situatë do të vijojë deri në orët e vona të mbrëmjes, kur pritet përmirësim graduali kushteve atmosferike, duke bërë që dita nesër të nisi fillimisht me vranësira të shpeshta, por gradualisht drejt mesditës do të kemi kthjellim të motit dhe shumë pak vranësira në territor. E qartë. Për sa i përket temperaturave të ajrit, sot ka mësuar rritje gjatë mëngjesit, ndërsa mesdita mbetet thuajse konstante, nuk do të kemi luhatje për sa i përket temperaturave, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale ditën e sotme të luhaten nga 4 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa maksimumi pritet 19 gradë Celsius, ndërsa dita e nesërme do të na sjellë rënje gjatë mëngjesit, ndërsa mesdita mbetet thuajse konstante, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale të luhaten nga 2-3 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa maksimumi deri në 19 gradë. Shkojmë dhe në Kosovë. Territori i Kosovës sot parashitet kryesisht me kthjellime dhe vranësira të shpeshta gjatë pjesës së parë të ditës, ndërsa mesdita shton vranësira duke na sjellë shira në zonat jugore dhe në zonat perëndimore të Kosovës, por që orët e mbrëmjes sërish do të sjellin kthjellim të motit në Kosovë, duke bërë që pjesa e parë e ditës së nesërme të parashitet me vranësira, ndërsa mesdita dhe në vijim do të jenë kryesisht me kthjellime në Kosovë. Sikurse edhe në vendin tonë, Shqipëri. Ndërsa temperaturat e ajrit sot janë rritur në mëngjes, ndërsa mesdita mbetet konstante, duke u luhatur vlerat nga 3 gradë Celsius mëngjesi, ndërsa maksimumi deri në 12-13 gradë Celsius në jug të Kosovës. Dita e nesërme do të na sjellë rënje gjatë mëngjesit, ku pritet që minimumi të zbresin në 1 gradë Celsius ditën e nesërme, por që vlerat maksimale do të sjellin rritje duke ngjitur termometrin në 15 gradë Celsius në Kosovë. Mirë, e morëm dhe këtë informacion në këtë fillim dite, të falenderojmë shumë Adiola. Që jemi nesër një javë të mbarë. Javë të mbarë dhe gjithë të mirë. La Gozadera, Gente de Zona edhe Mark Anthony e para. Wake up në Top Channel dhe Top Albani Radio vjen tani me pasqyrën e portaleve për të parë bashkë çfarë ka ndodhur në këtë 24 orëshin e fundit edhe për të mësuar cilat janë lajmet kryesore të fundjavës. Shkojmë tek topvizchannel.tv, lexojmë në Vllaznia, Teuta i kin drita shpërthen stadiumi Rama IK. Ligj special kundër KÇK-s, Rama kundër foleve të krimit dhe korrupsionit. I plas armën në dorë duke e montuar 21 vjeçari në gjendje të rëndë. Basha, vendi vazhdon të zhytet në krizë, Rama bën gjithçka për pushtet, vonojnë ngritjen e SPAK-ut dhe byros kombëtare të hetimit. Skandal në Loro Boriçi i kanë dritat dy herë brenda 10 minutave. Ndryshimi i kushtetutës reagon Meta do të jem në kuvent me të gjithë popullin shqiptar. Fast and Furious në rrugën e Tegut, policia pezullon 16 patenta. Video boks në basketbol, basketbolisti i Tiranës dhunon arbitrin. Sigurohet femra për prostitucion arrestohet zogu i Tiranës. Shkojmë tek Gazeta Shqip Online tani për të lexuar disa prej artikujve që ofrojnë aty. Lugina e Preshevës kërkon bashkimin me Kosovën, është lajmi i parë edhe ndërkryesorët tek Gazeta Shqip Online. Gjenden të shtrirë në rrugë 2-12 vjeçar përfundojnë të treguar në urgjencë. Nisma e Metës për referendum kushtetuta parashikon 50.000 firma ose mbështetje nga deputetët. Prisnin kamionin të nisje për në Angli, shqiptarët arrestuan në Holland. Mëtej shtyhet Leçe, Kaljeri shiu për mbyt fushën. Sekuestruan 97 kg kokainë, vlera në treg mbi 10 milion euro. Milioneri turk me jahtin luksos të ankuruar në Shëngjin, mister fati i kapitenit zhdukur.
23 vjet pas vrasjes së 11 vjeçares, policia merr ADN-n 900 personave. Djajt shënojnë 3 gola në 7 minuta, por nuk fitojnë. Dhe ne kalojmë te Gazeta Shqiptare. Edhe lexojmë disa prej artikujve kryesor aty. Rama duhet të ik, avokat ngjela kundër të mdhënjve, Meta nuk e kupton që po vjen spaku. A është shtatzën Armina Mevlani, blogerja zbulon të vërtetën. Miting më 8 dhjetor, Meta thret shqiptarët në qytetin studenti, çfarë ka ndërmend presidenti? Lexoni me detaje. Aksion për prostitucion në Tiranë, arrestohet zogu i Tiranës. Çfarë ka ndodhur 20 vite më parë, në 24 nëntor 99, shkarkohet Hasan Ahmetaj do të rrëfejë sekretet e ministrit Poçi, festoj për nanën bie shefi policisë. Thuaj sa duash, ngjiru sa duash, kolegët e Gazetës Shqiptare vijojnë të shkruajnë muajt e vitit më të madhe. Gjithsesi, te Gazeta Shqiptare lexojmë gjithashtu nisma thurje bën bashk Rudina Ajdarin dhe Ralf Gjonin, apo krijohet një parti e re politike? Ende asnjë gjurmë nga kapiteni i zhdukur pronari të rreq nga porti Shëngjinit jahtin turk të braktisur. 5000 nesër në darkë janë gati, zbardhen përgjimet e grupit Bajeri si u viheshin gjoba biznesmenve nga Ilir Bajeri e Smedi Drizi. Bora Zemani nis bashkëtesën me Donald Veshë e marrëdhënie me kolegun pas divorcit që u shndrua në historitë fort dashurie, ndërkohë nesër konferenca mbar kombëtare ku folës është Gent Sakaj, ironizon Luan Rama. Ai nuk është budallat, presim e të shohim me siguri. Ndërkohë Salianit nuk i trembet syri nga hetuesit, ja thot Troç, kam arrestuar policë. I plas arma në dorë duke montuar plagose të rënd 21 vjeçari nga Poliçani niset me urgjencë drejt spitalit të traumës. Dy deputetet të opozitës në parlament i bashkojnë lëvizje së re politike, është një fotolajm. Zemrimi popullor do t'i marrë përpara me soje Sorollop, Basha bën deklaratën e fortë, përplasja është e paevitueshme. Ndërkombëtarët e dinë për drogën dhe votat e vjedhura, Basha flet për trafik kokainë nga qytetar, me parat e kanabisit sot bëjnë çfarë, lexoni në brendësi. Është një mashtrim, Rama lajmërojnë nisjen e paketës anti-KÇK, Basha strukturë paralele që synon të dëmtoj SPAK-un dhe BKH-n. Ndryshimet ligjore të Partisë Socialiste për betimin e antarëve të kushtetueses dhe SPAK, Basha për lajmërim Ramën do të ketë përballë popullin. Presidenti Meta nis tubimin, Basha këshillime për gjithë përfaqësuesit politik të komunikojnë me qytetarët. Lexoni më shumë detaje tek panorama të titujve që sapo sollëm në vëmendjen tuaj, teksa shkojmë tek titujt që ofron Gazeta Tema, Myslim Murrizi prisni drejtësi nga qendë, njësoj si të besoni tek vigjiria e prostitutave të Amsterdamit. A mund të thuren bashk Rudina, Ralfi dhe Besiani? Paketa anti-KÇK, Rama, nesër prezentohet mekanizmi i ri me fuqi speciale kundër krimit dhe korrupsionit, shkatrojmë foljet e krimit. Këmbët përpjet, kunati dhe umërizve. Meta i mban sy tek Rama, por mendjen e ka te Basha. Një test mjekësor për Ilir Metën zotisht e fundi i botës, është dakord edhe vetë presidenti. Fotot pas gruas Bashës edhe Monika Kryemadhi me këmbë përpjet në business class. Tifozët nuk kanë fara luledielli në stadiumin e ri. Detajet merte nga 10.000 dhe në 20.000 lek për 2 orë shoqërohet në polici për shfrytëzim prostitucioni zogu i Tiranës. Vučić flet për Der Spiegel, shkruan politiko.al, si lider i Ballkanit, mini Schengenin a bën Skandinavin e vendeve të varfra. Meta e ka të pamundur të fitoj pa një opinion të favorshëm nga Venecia. Më te jecim tek politiko e akuzon si pjesë të KÇK-s, Arjan Ndoi u vunë në shënjestër nga Rama që në listën e zez. Referendumi është demokracia, çfarë parashikon kushtetuta për thirrjen e Metës. Analiza European Western Balkans, a e zëvënson mini Shengeni Balkanik, integrimi në bashkimin e Europian, është pyetja që shtrohet në këtë artikull. Vepra e rrallë, fjalori Konstantin Kristoforidit i përpunuar nga Martin Samaj, botohet në Beograd. Basha takohet me suksesin e parë nga Alfred Lela. KLP-ja dërgon listën në kuvend, brenda 30 ditë Shqipëria me krye prokuror të ri. Bota sipas Macronit. Dhe pas politikos është momenti i MAPO-s. Pano Soko liston të gjithë KÇK-t Edi Ramos. Është lajmi parë, i dyti banorët e Astirit vijojnë që ndresë nesër marshim drejt prokurorisë.
Basha nga Leipzig vim me duart plot do të zgjidhim krizën ekonomike. Meta e nis turin nga qyteti Studenti më 80 orë i pari. Prostitucioni 700 euro nata zbulohet grupi Zogu Tiranës 4 në pranga. Aman. Shkodër e përplas makina plagose trënd këmpësori. Detajet i gjeni në brendësi të këtij artikulli. Virion Graçi me një elegji për trind e vitit 90. Ramaik edhe në stadiumin e Korçës. Lasgushi dhe Tirana. Kujtimet Sinani kur hodha në gjyq lidhjen e shkrimtarëve. Kajsa e takon të Mapos online, shkojmë tek Lapsi, lapsi.al për plasja Rama të çmendurit sulmojnë ambasadat, Meta i kujton Zibrakën. Prova, si u manipulua në Tiranë reformën e drejtësi. Fakte dhe dokumente reja si po kryet grabitja e dytë e madhe tek Unazere. Ilir Meta të ndalim një diktaturë të re, Rama kontrollon gjithçka. Zbulohen detaje nga cilë ambasadu kërsenua zëdhënësi presidencës. Përfundon rinumërimi i votave në Kosovë. Të rriqet jahti nga porti i Shëngjinit, mister fati i kapitenit turk. Ikin dritat në mesë ndeshje, stadiumi Loro Boriqi shpërthen Rama Ik. Dhe kalem tek monitor për të parë edhe titujt ekonomik që ofron monitor.al në këtë fillimjavë. Shqipëria nuk përfiton nga taksa me Serbinë, eksporti drejt Kosovës u rritën më pak se në 2018-ën. Tirana, Kuksi dhe Fieri ofrojnë pagat më të larta në vend, Lezhë e Shkodra më të ultat. Grevë në aeroportet italiane, kujdes sot, 25 nëntor, anullojnë disa fluturime nga rinasi. Zyrtarizimi i kriptomonedave në Shqipëri, flusk apo pastrim parash. Në garë për fondet e bashkimit e Europian e bujësisit, aplikoni për thirjet e i pardit. Një plan për t'i bërtregjit repo, marveshjet e ribleries që të funksionojnë më mirë. Ky është edhe monitori. Portali monitor.al ishte i fundit që të shojmë nga kjo pasqyrë portalesh, nderuar dëgjues dhe shikues, teksa shkojmë edhe te kursi i këmbimit valutor për të parë sot vlerat e monedave kryesore në raport me lekun. Sot kemi dollarin në vlerën 111.4 lek, kemi euron me 122.8, kemi frankën zvicerane me 111.4 dhe poundin britanik me 142.6. Ndërkohë, raportin euro-dollar, 1 dollar sot këmbet me 0.9 euro cent dhe 1 euro sot këmbet me 1.1 dollar. Ky është kursi i këmbimit valutor. Ndalemi për pak muzik tani, janë Depeche Mode, kjo është Free Love. Rikthehemi në program, miq, ora shënon 7:32 minuta. Teksa sot data shënon plot, a jemi 25 nëntor sot konfirmohet, lutem kolege? Besojmë që pa. Beson edhe teksa rade që konfirmohet. Po. 25 nëntor, gëzuar dhe linë gjithve ju që festoni sot, apo keni një gëzim familjar që lidhet ngushtësisht me datën 25 nëntor, por ka edhe ngjarje tjera që lidhen pikërisht me këtë datë në vite të ndryshme, për shembull shkojmë tek viti 1912. Tani është konsideruar deri më sot si data e ngritjes flamurit në qytetin e Elbasanit. Edhe ky qytet konsiderohet si një ndër qytetet shqiptare të Shqipërisë mesme që ka luajtur një rol të rëndësishëm në lëvizjen kombëtare shqiptare veçanërisht përgjatë shekullit të 19-20. Në këtë qytet, pavarësisht ndikimit osman, sikurse edhe në qytete tjera të Shqipërisë mesme, ishte kristalizuar një midis social i përfaqësuar nga një shtresë intelektualesh patriot me prirje përparimtare. Kontributi i patriotëve të këtij qyteti ishte evident edhe në ngjarjet e nëntorit të vitit 1912 që i kujtuam sot në program. Ndërkohë që në vitin 1915, sigurisht më 25 nëntor, Albert Einstein prezanton në Akademinë Prusiane të Shkencave ekuacionet që lidhen me teorinë e relativitetit. Po atë ditë në gazetën Annalen der Physik, Einstein e kishte publikuar teorinë e cila do ta bënte atë të famshëm. Teoria e përgjithshme e relativitetit thotë se koha nuk është konstante, por është e ndryshueshme për të gjithë, kur e dëgjon sot duket madje e çuditshme. Teoria revolucionarizoi mënyrën se si shkencëtarët e kuptonin gravitetin, duke e përshkruar forcën si strukturën mbështjellëse të hapësirës dhe kohës. Kemi një të mendosh që dikur mendonin që koha nuk ishte ndryshueshme. Kemi një formulë aty, a mund ta rikthejmë pjesën që shoqëroi
orin gjatë informacionit është një formulë. Ja, e shumë do dalë tani orin, më shpjego pak. Pin, 8 pi, pin e kaq kuptoj. 8 pi, gjithka tjetër është... subjektive. Komplet, e ndryshushme. E ndryshushme, po tamam, prandaj ishte Einsteinia i fundja, edhe ndori këtë formulën, po e rëndësishme është që koha ndryshon, nuk e di se na vlen ky zbulim në fakt. Nëse koha do kishte qenë konstante, imagjino pak do. Koha ndryshon njerëz zgjinjen. Do të ishim 25 vjeç gjithjetën ose 35 vjeç gjithjetën ose 70 vjeç gjithjetën. Ma rëndsi ka sa ndjehemi këtu realisht. Ti ndihesh një senjorita për shembull? Një sinjorita atje. Gjithjetër. Sikurse kur ma thuan gjesa apo darkë bën pak diferencë. Sikurse thot edhe Shawn Mendes dhe Camila Cabello që ja thon njëri tjetrit sa bukur në këtë këngë të dy. Nuk ka asnjë lëm më të fundit rreth çiftit. A janë darras, janë darra, janë as janë. Portalet atje po bëjnë një shumë të keqe. Do të shohim. Po raportojnë çdo lëvizje. Kan patur sekuestrime kapim me siguri dhe ata. Sinjorita. Kthehemi në program për të folur tani për një studim që lidh bashk të rinjt me besimin fetar, edhe është një temë që vit pas viti është komentuar në forma nga më ndryshme. Tani dhënat e fundit thonë se 14% ndjes 14% e trinjve shqiptar të moshës 15 deri 35 vjeç e praktikojnë fen çdo ditë. Tani pjesa më e madhe të pyeturve, rreth 70% ose nuk e praktikojnë as pak fen përveç se në raste fetarësh, kurse pjesa tjetër 14% që është shumë e vogël në raport me pjesën tjetër që ndron disi më indiferente. I ka thënë këti pyetësori, edhe është përgjigjur, pyetësorit që është bërë nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit në mbështetjen e ambasadës së mbretërive të vendeve të ulta në Shqipëri, në tre boshtet kryesore, liria e besimit mes trinjve në familje dhe komunitet, situata e edukimit mbi liritë fetare në institucionet arsimore, perceptimi i trinjve rreth radikalizimit dhe ekstremizimit. Ekstremizmit, që do thotë, rezulton se 55% e trinjve të anketuar i përkasin besimit islam, nga përgjigjet që kanë dhënë, 14% besimit katolik, 12% besimit ortodoks. Ndërkohë, 15% e tyre tregojnë se nuk i përkasin asnjë besimi. Qëllimi është që të uren paragjykimet për fen e tjetrit, dhe të nxitet harmonia mes besimeve të ndryshme fetare. Çështja e fes gjithmonë merr vëmendje edhe botërisht, jo vetëm në vendin tonë, aq më tepër në një kohë kur grupet radikale apo ekstremiste janë aktive dhe veprojnë shpeshherë në emër të saj. Mirë apo gabim është temë e gjërë kjo. Në Shqipëri, radikalizmi fetar ka depërtuar që në vitet e para të tranzicionit përmes fundacioneve islamike, ndërsa është përhapur gjërësisht gjatë dhe pas viteve 2000 përmes aktorëve fetar që përgjithsisht kanë qenë jashtë kontrollit të institucioneve zyrtare të fesë. Diskutojmë pak sa këtë temë sot me pedagogun e komunikimit, mik i programit Ilir Kalema, i cili ka mbritur në studio këtë mëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se vjen në program. Mirëmëngjes Ilir. Pak fare. Mirë se u gjet. E nisim me këtë përqindjen 14% që nuk e di se të duket një shifër konsiderueshme apo jo e të rinjve të cilët praktikojnë çdo ditë fen. Të duket se është rritur apo mund të quajmë që ka një rënje? Fakt, pyetja juaj është interesante sepse duke parë parasysh faktin që Shqipëria ishte i vetmi vend ateist i shpallur me kushtetutë 67-ën, pritshmëria është që brezit të rinjve të janë rritur pa një besim fetar të konsoliduar në familje të përkatëse, të duket disi e lartë. Por në fakt 14% është një shifër minimale për sa i përket frekuentimit të praktikave apo riteve fetare nga anë të rinjve shqiptar. Në qoftë se referohemi një panoramë më të gjerë, pra panoramës botërore, është një Pew Research, është shumë e famshme në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndër të tjera ka matur nivelin e fes duke krahasuar dy grup mosha, grup moshën deri 40 dhe grup moshën mbi 40. Dhe në fakt ne shohim një trend në rënje të besimit fetar të të rinjtë në shkallë botërore. Pra nga 106 vende të sonduara në mas dërmuese të tyre, mbi 70% e vendeve, kemi një 70% e shteteve kemi një rënje të theksuar të frekuentimit të praktikave religjioze nga ana e të rinjve, sidomos në vendet e Amerikës Latine, përvashtisht ato kanë pasur një përqindje protestare shumë të lartë, dhe në Europë, po dhe ashtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kanada. Ndërkohë që vetëm në dy vende ka pasur një rritje më të lartë, pra në Gandë në Çad, vendet të Afrikës në Sahariane, ku ka apo dhe në Liberi së fundmi, për shkak të konfliktit civil atje që ka një rritje më të madhe të rinjve që praktikojnë fen në raport me grupmoshat mbi 40.
Pra ky është një trend botëror, po natyrisht Shqipëria s'e ndjen. Pa diskutim që rrethana dhe kushtet janë nga më të ndryshme, të cilat ndikojnë në rënien apo në rritjen e kësaj përqindje, por i kthehemi edhe një moment asaj që duket edhe si më kryesorja pikërisht ndikimit të familjes që ti e cek e pak. Është akoma shumë i rëndësishëm apo ka gjithmonë një trashëgimi apo një ndikim që vjen edhe nga familja në këtë përzgjedhje që në fakt konsiderohet edhe tejet individuale për katësia fetare? Absolutisht, për shumë të njëti sondazh ne pam që një pjesë e mirë të rinjve ndikoheshin nga familja, vetëm 35% e tyre ishin, do me thonë, deklaronin që ishin të pavaru, pra pavarësisht çfarë është familja, nuk konsultoheshin me familjen, ndoshta varet nga grup mosha, sepse duke qenë se ishte nga 18 dhe 35, dikush ishte 35, ndikimi i familjes është marginal. Ka mbaruar. Po, ndërkohë që dikush ishte 18, 17, ka një ndikim mjaft fort nga ana e familjarëve të vet. Kështu që ndoshta kjo ka ndikuar. Por përsëri shumica këtu, domethënë te ky sondazh thonë që kanë një ndikim nga familja, një në dy persona e pranonin këtë ndikim. Paktën në rrafsh konsultimi. Në rrafsh konsultimi është gjithmonë diskutimi për tolerancën fetare, një ndër le të themi karakteristikat e popullit ton për të cilat flitet edhe shpeshherë na bëhet një lloj propagande, publiciteti edhe marketingu në botë. Ama vlen diskutimi nëse është më shumë tolerancë fetare apo indiferentizëm, që do të një lloj menefregizmi, një lloj mos patje konsiderata se çfarë cilit besimi përket tjetrit. Ka të bëjë më shumë me tolerancën, si mendon ti, Ilir? Në fakt apo me një lloj mos interesimi? Edhe unë mendoj se është më tepër e dyta sesa e para, sepse toleranca do thotë ti të tolerosh tjetrin, pra shumica toleron pakicën. Në fakt në Shqipëri nuk kemi një rast të tillë. Edhe nëse i referohemi shifrave zyrtare, sepse në shifrat zyrtare në mënyrë të përsëritur që nga koha e Zogut deri tani, domethënë del diku te 70% plus minus ata që i përkasin besimit islam dhe natyrisht një përqindje vogël e tyre i përkasin besimit bektashi dhe pjesa më e madhe suni, ndaj ana tjetër është diku te të paktën shifrat e fundit, sepse këto kanë ndryshuar përgjatë viteve, po dhe shifrat e sondazhit që dimi aty ishin rreth 16% katolik, 12% ortodoks. Ne po ka dhe një përqindje mendoj të rinjt të konsiderueshme protestante të tjerë pasi janë të pas viteve 90. Megjithatë këto janë shifra nominale. Këto nuk tregojnë se sa praktikojnë fen të rinjt. Në fakt ky sondazh jep edhe disa elemente të tjerë për sa i përket praktikimit të fes. Pra është një gjë të thuash që i përket X apo Y besimi, është tjetër gjë ta praktikosh këtë fe. Kështu që në, e pa në këtë rraf shumë mendoj që në përgjithësi shqiptarët kanë qenë më tepër, sidomos në këto 50 ditët e fundit, apo 100 ditët e fundit, më tepër indiferent, apo të pa interesuar, për fe, ndoshta edhe për shkak se kjo gjeneratë është rritur në munges të fes, për shkak të komunizmit. Por, nga ana tjetër, unë do theksoja dhe faktin e bashkëtesës fetare, pra është tjetër gjithë të ashtë tolerancë, pra i forti toleron doptin, shumica toleron pakicën, është tjetër gjithë të ashtë bashkëtesë. Dhe atë që kanë shqiptarët, që mendoj që kanë shumë pak kombe në botë, të cilët kanë karakteristika ndjashme me Shqipërinë, për sa i përket multireligjiozitetit, këtu s'ka pasur kur asnjë luftë apo përçarje fetare, ndërkohë që vendet e ngjashme Libani, Bosnia Hercegovina, Siria, vijojnë të kenë, janë luftrat fetare, janë luftrat më të përgjakshme. Më të ashpra. Dhe nëse vijojmë edhe pak në atë çfarë ju po diskutoni dhe pyetjes që Isli bëri, sipas statistikave të nxjerra nga studimi, një në 5 të rinjt nuk kanë vizituar asnjëherë një objekt kulti të një feje tjetër. Ndërkohë, një në 4 vizitojnë shpesh objektet e një feje tjetër. 44% të rinjve thonë se feja zënë një rol formal në familje. Një në 5 persona thonë se feja luan rol vetëm në momentet të vështira të jetës. 35% thonë se familja nuk ndikon në bindjet e tyre fetare, 88% shprehen se do të martoheshin me një person të një feje tjetër, 11% e tyre thonë se feja është më e rëndësishme se dashuria, dhe 20% e tyre besojnë në dialog të sinqertë mes feve. Dhe pyetja direkte është pikërisht kjo, sa ndikon ndoshta kontakti me fetë e tjera në tejkalimin e paragjykimeve? Kjo është shumë e rëndësishme, në fakt është një element që mua më vjen mirë që ky studim e ka, domethënë nxirret si një nga konkluzionet e studimit, sepse kontakti me tjetrin është gjithmonë redukton paragjykimet.
për shembull fjala bie racizmi, që është një element tjetër, jo në Shqipëri, por ose në edhe në Shqipëri, por në vendet tjera, do të thonë ku është më theksuar dallimet e tilla për shkak të numrit të popullsisë së tjerë. Por fjala bie India ka një sistem kaste apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës është bërë luftë civile dhe mandej ka pasur probleme edhe në vitet 60-70 për sa i përket të drejtave të afroamerikanëve e kështu me radhë. Gjithmonë çështja e paragjykimeve, stereotipeve, racizmit vjen nga mungesa e dialogut, nga mungesa e komunikimit mes grupeve të ndryshme dhe në Shqipëri, duke qenë se kanë bashkëtuar për një kohë të gjatë, ka pasur ndërmartesa, ka pasur vizita reciproke të objektit të kultit, absolutisht që ka shumë tepër, ne kemi parë edhe krerët e komuniteteve fetare në festa të përbashkëta pra qoftë. Ajo është përgjithsisht një herë, dy herë në vit edhe ti e pret normalisht se nuk do askush nuk do donte që të ndërtonte një lloj gjëje apo një lloj konflikti vetëm në bazë festave, por ajo çfarë ndodh për ditë më shumë se sa kur themi se të rinë shumë pak të rinë kanë shkuar për të vizituar një objekt kulti që i përket një feje tjetër, ka të bëjë edhe këtu elementi kultur personale apo formim personal në paragjykim, se lufta fillon që në vegjili, që me baza se si ti e formuar, më pas ti e kupton çfarë është feja, por çfarë është besimi personal. Po unë mendoj duke parë pak në ato shifra që ne pam, që ishte 1.5 apo 1.4 mos gaboj, që nuk ishte vizituar objekt kulti, kjo ishte më tepër indiferencë, mendoj unë, ndaj objekteve fetare në përgjithësi. Është e sigurt që përkon për shkakun edhe me objektet e kulturës. Absolutisht, absolutisht. Keni shumë drejtë, domethënë ne nuk kemi një sondazh që tregon sa këta kanë vizituar muzet në Shqipëri apo sa na këta persona shkojnë në teatr. Absolutisht. Po. Kjo kemi të bëjmë një lloj indiferencë të tërimit në përgjithësi për informacionin dhe për ditën. Informacion. Kështu që unë nuk e shoh si një lloj antagonizmi i njërit grup nga grupi tjetër, sesa e shoh si një lloj çinteresimi të rinjve. Ama e kundërta e çinteresimit që është interesi i madh për shifrën 88% të personave që janë shprehur me gojën e tyre dhe me bindje të plotë se do të martoheshin me një person që i përket një feje tjetër. Ta shohim si emancipim apo do e prek këtë kategori edhe pjesa e menefregizmit. Që e thot janë përgjigjur 88% ata që nuk e shohin besimin shumë të rëndësishëm në jetën e tyre dhe për këtë arsye nuk i vënë edhe ndonjë rëndësi të veçantë se çfarë feje i përket personi tjetër. Unë mendoj se është një shifër që korelon me atë që ne shohim, të paktën perceptojmë, sepse nuk kanë arsye, mendoj që për shkak se brezi i prindërve të tyre është brezi i pas viteve 60, ku kemi pasur të bëjmë një ndalim të fest në përgjithësi, pra arritur me një frym tjetër, mendoj që nuk ka vend për të pasur paragjykime ndaj një grupi tjetër fetar për çështje matematike, do e shifja pse ajo pjesa tjetër e mbetur 12%. Do kishte një farë frenimi apo paragjykimi për të martuar. Po. Kjo më korelon se para dy ditësh kam parë në fakt një film shumë interesant, Zemra Kashmiri, mes Indisë dhe Pakistanit, ku ndarja e tyre, do me thënë ishte shumë e dimshme dhe shumë familje u detyruan të ndronin ka. E kam parë dhe onda, ishte tragjik si film. Absolutisht, në shumë vëndet botës janë historiat vërteta në fakt, dhe ka prekur shumë. Absolutisht, është historia e vërtetë e momentit kur ndodhi ndarja. Absolutisht, shumë, kam prekur qindra mira familje dhe jo vetëm në Indi Pakistan, po në shumë në këto vëndet në Afrikë për shumë etjer, ku kthehen në tragjike dashuritë mes dy besimeve fetare të ndryshme. Dhe meqense jemi te dashuria, është të jetë interesante, mendoshin nga ana tjetër, nëpërmjet edhe sondazhit 11% e të pyeturve thonë se feja është më e rëndësishme se dashuria. Of, këta pasaj kanë nevojë për terapi. Ka një falë radikalizimi te këta. Po, ka një farë mendoj radikalizimi dhe këtë mund ta vëmë re edhe me sytë lirë, do me thënë natyrisht ndër të mirat që solli dhe pluralizmi, që solli dhe liria e besimit, ishte edhe fakti që një pjesë e të rinjve, ndoshta të panjohur më parë me traditat përkatëse, shkuan u shkolluan diku, ndoshta edhe në fjala bje medrese radikale apo në shkollime të feve tjera që janë pak më jo ortodokse, temi në kuptimin jo ortodokse si fe, po ortodokse si linearitet. Dhe u kthyen me ide të cilat shpeshherë provuan të ishin ide të rrezikshme. Për shembull, ishte pikërisht nga ky grup ata që shkuan luftuan në Siri, domethënë mbi 300 ca luftëtarë të huaj që vinin nga Shqipëria, përveç pjesës tjetër që erdhën nga vendet e tjera të Ballkanit të Ndihmor, si Kosovë, Maqedonia apo Bosnjë-Hercegovina kështu me radhë.
Pra kjo, edhe kjo pjesë duhet pasur kujdes, sepse duhet punuar shumë edukimin e tyre, me edukimin e tyre laik apo sekular për vetë. Do të qëndrojmë këtu për të zëruar edhe paksa pjesën, tham 88% nuk e shohin se rëndësishme, ama pjesa tjetër po. Dhe 11% e këtyre trimëve që thonë se feja është më e rëndësishme se dëshuria, që thonë i kanë hyrë besimet me kokë, edhe kush e di ku kanë përfunduar, ama, në kohën e komunizmit, në bazë të gjithë historisë edhe mënyrës se si kanë rrjedhur ngjarit dhe me atë çfarë është treguar, ndarja fetare ka qenë më e theksuar martesë, që thotë ka patur një ndoshta lindje problemesh më e theksuar krahasimisht me vitet që jetojmë sot. Patë atë, domethënë komunizmi ka qenë një periudhë relativisht e gjatë, rreth 5 dekada, kështu që ka pasur ndryshimet e tij në kod, nuk ka qenë njëti në 45-ën me atë që ka qenë 80-an, por mendoj që pak më pas 67-s, ku një gjeneratë e tërë, domethënë lindi dhe u rit në mungesë të kishave xhamiave, pra këtu ka pasur thash për herë të parë që një shtet deklarohet ateist me kushtetutë. Këtë nuk ka arritur dot ambient as revolucioni francez, as jakobinët, as revolucioni bolshevik fakt në 1917-ën. Kështu që ne si në shumë gjëra të tjera kemi qenë pionerë edhe në këtë. Natyrisht kjo ka pas efekte shkatruse me të nga ana tjetër, sepse feja në shumë prej vendeve perëndimore të apo vendeve zhvilluara luan një rol shumë të rëndësishëm si një bosht moral për orientimin edhe të thërinjve për cilët ne po flasim, në mungesë të këtyre vlerave, në mungesë të kësaj tradite, në mungesë të këtyre parimeve, natyrisht që ka vend për shumë kaos apo çorientim të përgjithshëm, por nga ana tjetër çoj edhe në reduktimin e këtyre tensioneve fetare martesore. Ndërkohë që për paralelizëm, Bosnia Hercegovina, më pëlqen ta theksoj këtë rast, në 88-ën ka qenë një census në Jugosllavi. Ata që identifikonin vetëm më pak si Jugoslav, ishin natyrisht shqiptarët e Kosovës, 0.1%. Ata që identifikonin vetëm më shumë si Jugoslav, ishin në Bosnjë-Hercegovinë, ishin plot 12%. Pra 12% identifikonin vetëm Jugoslav, dhe jo musliman, jo pra bosnjak musliman, jo kroat, jo serb. Ndërkohë që ndodhin në Bosnjë-Hercegovinë, në momentin që filloi lufta ndërethnike, shumë familje të përbëra, pra që quhenin vetëm Jugoslav, jo vetëm që u ndan me njëri tjetrin, por ka pas dhe dhunë reciproke, fqinj me fqinj apo dhun brenda familjes, domethënë që ka qenë përshkallëzuar deri në vrasje apo deri në persekutime, domethënë brenda një kohe shumë harku kohor, prej 6 muajsh apo 1 vit. Shumë shkurtër. E lirë shumë shkurt me gjithatë çfarë po ndodh në të gjithë botën, edhe për këtë pak informacion të paktën mund të ketë çdo qytetar. Mendon që jemi të rrezikuar nga radikalizimi? Jo, domethënë për këtë ka një debat. Shkaket të informacionit të paktën. Ka një debat shumë të madh lidhje me këtë dhe me shumë kolegë kemi diskutuar, domethënë edhe përsa i përket shifrave, çdo të thon ato, domethënë sepse gjithmonë shifrat janë në një kontekst caktuar. Disa prej kolegëve ndajnë një mendim që në fakt jemi disi të rrezikuar sepse shifrat maten në mënyrë relative dhe është një përqindje ju e vogël mbas numrit të popullsisë që ka Shqipëria edhe përsa i përket luftëtarëve të huaj që kanë qenë në Siri. Ne kemi parë dhe histori tragjike të fëmijëve, të cilat tashmë janë në kamp të ruajtur nga kurdët. Por nga ana tjetër, unë mendoj që nuk ka vend për një shqetësim në shkallë të gjerë, gjithmonë duke referuar në mënyrë të ftohtë shifrave. Kjo s'do të thotë që ne duhet ta bëjmë gjumin të qetë, gjithmonë siç e thash, me një sy hapur gjithmonë është gjithmonë martesa e ignorancës, mungesës edukimit me varfërinë në shumë nga këto zona ku janë prodhuar këta si kontingjent. Ilir Kalemaj në program për diskutuar gjitha statistikat që kanë ardhur nga ky studim i fundit që i bashkon apo ndonjëherë edhe i ndan trind me besimin fetar. Faleminderit shumë që ishe me ne. Ditën mbar, kthehemi pas pak në pjesën e dytë. Ti gjen dy makina në Shkodër, njëra në pronësi të gjykatës si Andrej Umeri, ish kryetari i gjykatës së Shkodrës. Ngjarja ndodhi pranë kishës Franceskane rreth mesnatë. Nga hetimet paraprake rezulton e qëllimshme. Presidenti Meta pritet të bëjë publike sot gjatë ditës iden konkrete për çështjet që do të shtrojë përpara shqiptarëve në referendum. Meta thotë se populli nëpërmjet 50.000 firmave ka të drejtën e referendumit për shfuqizimin e çdo ligji, por kjo e drejtë është mohuar nga klasa politike. Kreu i shtetit shpreh se përballë kësaj situate, kur politika nuk mban përgjegjësi dhe di vetëm të thelloj krizat, tani do të bëjë çdo gjë për t'ia dhënë fjalën sovranit.
Nisë rrugëtimin Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion e njohur ndryshe si SPAK. Këshilli i lartë i prokurorisë pritet të votojë sot 8 prokurorët e parë që do të kenë në dorë dosjet më të nxehta të krimit dhe korrupsionit në Shqipëri, përfshir ato të politikanëve të lartë. 8 prokurorët që pritet të zyrtarizohen si pjesë e SPAK-ut janë Altin Tumani, Arben Kraja, Behar Dibra, Edvin Kondilli, Elida Kaçkini, Enet Nakuçi, Enkeleda Millonaj dhe Klodian Braho. Ndërkohë, kryeministri Rama ka paralajmëruar se sot do të prezantojë paketën speciale anti-KÇK siç e referohet grupi Kapsh të Kapësh në sistemin e drejtësisë. Kreu i qeverisë e cilëson këtë strukturë si një mekanizëm të ri me fuqi speciale kundër krimit të korrupsionit. Rama gjen rastin të vënë në dukje se edhe kjo nismë ligjore po bëhet me mbështetjen e aladve strategjik si Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Por Lulzim Basha e konsideron këtë nismë të Edi Ramës si një mashtrim të radhës. Kreu i opozitës thotë se anti-KÇK është struktur paralele me SPAK-un dhe biron kombëtare të hetimit të cilat kryeministri kërkon t'i dublojë. Anti-KÇK është përpjekja e fundit për të sabotuar SPAK-un dhe do të përdoret për propagandë, Basha. Sport. Sistemi VAR për herë të parë edhe në Shqipëri. Mësohet se sfida mes Partizanit dhe Laçit, që do të luhet sot pasdite në orën 18 në Elbasan Arena, është përzgjedhur si e parandeshje ku do të përdoret ky sistem. FSHF thotë se në disa stadiume me kushte të mira ekziston mundësia e aplikimit të VAR-it, që kërkon një dhomë të posaçme dhe kushte të nevojshme teknike. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Rikthehemi miq të dashur live në Wake Up. Ja te kemi për t'ju dhënë si gjithmonë jo vetëm ritmet e muzikës së mirë të përzgjedhur nga DJ Vini, por edhe tematikat e diskutime nga më ndryshmet që janë gjithmonë në ndihmën tuaj. Vitet e fundit mungesa e vitaminës D është trajtuar si një fenomen global. Në fakt, dhe unë jam e sigurt që her pas here dhe ju e keni dëgjuar apo keni menduar se në ç'nivele është vitamina D në organizmin tuaj dhe sa më shumë ta mendoni këtë, aq mirë do jetë. Nga studiuesit e fushave mjekësore, ajo po vlerësohet si një epidemi sepse numri i pacientëve që kanë mungesë të kësaj vitamine është gjithnjë e në rritje. Sipas të dhënave që janë publikuar në fakt edhe nga The European Calcified Tissue Society, një nga shoqatat ta themi më shkoqur, një nga shoqatat më të mëdha evropiane në fushën e kërkimeve dhe klinikave të ndryshme që lidhen me organizmin, thotë se mungesa e vitaminës D është e zakonshme në Evropë dhe në lindjen e mesme. Në Evropën veriore të paktën nga mungesa e vitaminës D vuan rreth 20% e popullatës, ndërsa në pjesën perëndimore, në jug dhe në lindje, kjo përqindje shkon nga 30 deri në 60% të popullatës. Ndërkaq kërkime shkencore kanë arritur të zbulojnë se një përqindje e lartë e mungesës së vitaminës D kanë vendet në lindjen e mesme, të cilat pavarësisht se kanë shumë diell, rreth 80% e popullatës ka mungesë të theksuar të vitaminës D. Studiuesit kanë ngritur alarmin se mungesat e vitaminës D do të sjellin probleme të mëdha në popullatat e vendeve të ndryshme në të ardhmen, ndaj duhet të merren masa menjëherë. Posir situata në vendin tonë, sa problematik është pikërisht mungesa e kësaj vitamine dhe sa e shtrirë në popullat, duke konsideruar dhe që në fakt Shqipëria është e bekuar për sa i takon ditëve të saj me diell. Ne do ta diskutojmë këtë mëngjes me shumë kënaqësi me Blerina Dhamo, që është mjeke reumatologe në Spitalin Hygieia. Mirëmëngjes dhe mirë se na erdhe Blerina, kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes, kënaqësi të kemi në program. Për të folur për vitaminën D, edhe nuk është si le të themi një suplement që sa mirë që e ke, po edhe nuk, nëse nuk e ke, ajt se rregullohesh. Po shumë rëndësishme prania e vitaminës D në një organizëm njeriu. Unë do doja të vija sot me një vlerë statistikore nga Shqipëria, në fakt, ashtu si që janë gjitha vëndet e tjera, për fatë kesh nuk e kam një vlerë, por mund të them nga... Sa të shatë të pyese e harrova, po tish nuk e kemi. Tish nuk e kemi, shpresoj që vitin tjetër ta kemi. Mund të them nga eksperienca ime personale, që jemi diku një në 2-3 persona, jemi me pamjaftueshmëri të vitaminës D. E shoh çdo ditë,
shumë persona më thonë doktor, pse duhet ta mas këtë? Unë nuk kam asnjë shqetësim. Është ajo arsyeja kryesore pse e kërkoj, sepse është kaq e shpesh. Pra nëse dalin shifra europiane dhe të Shteteve të Bashkuara që thon 40% e popullatës e ka, pra jemi një në afërsisht dy persona. Sidomos kur konsiderojmë edhe shifrat për lindjen e mesme, që ashtu siç edhe parashtruam, janë vende që nuk i mungon dielli. Nuk i mungon dielli, por ata rrykura e tyre nuk e merr diellin, sepse janë vende të një besimi të caktuar që rinë të mbuluar. Mm-hmm. Në momentin që ekspozohen. Pra lëkura e tyre. Po me Shqiprin çfarë ndodh? Me Shqiprin ndodh që gjithashtu ka ditë me diell plot. Po ka dhe zhveshje masive plot, kështu që. Kontakti i diellit me lëkurën është aty. Shiko, pamjaftueshmëria e vitaminës tën më shumë është në stinën e dimrit. Mm-hmm. Nuk flasim për verën, po flasim për dimrin, por për lëkurën. Po, po nuk mjaftojnë 14 ditë pushime që bëjmë ne në verë. Për të plotësuar 365 ditë të vitit, që i kemi shumë të domosdoshme. Pra fillon vjeshta dhe dimri, ditës voglohen. Më shumë ka re, më shumë ka smog, sepse gjelbërimi ulet. Dhe mund të them me siguri që 50% rezatimit ultraviolet pengohet nga rejt, pengohet nga smogu. Disa pacientë më thonë, doktoresha, po unë dalë me makinë, shkoj në punë, zyrën e kam afër dritares, xhami e pengon rezatimin ultraviolet që është ai që sintetizon vitaminën D në lëkurë. Kështu që mos mendoni që nuk ta keni normale. Nëse xhamit, qoftë edhe teksa jemi në automjet, kemi kontakt me diellin, në fakt nuk marrim vitaminë. Jo, sepse është rrezatimi UVB. Nëse shihni te kremrat e diellit, mm-hmm, janë kundër UVA, UVB. UVB është pikërisht gjatësia e valës e rrezatimit diellor që sintetizon vitaminën D në lëkurë. Dhe pjesën më të madhe të vitaminës D ne e marrim nëpërmjet diellit. Sa është një... e nevojshme ditore që duhet të marr? Kjo varion sipas moshës, do të ja të futesha shumë, por në përgjithësi tek po, te moshat aktive tek ne kemi nevojë për 800-1000 unitë në ditë. Tani pjesa që është që ekspozohemi, ekspozohemi nga dielli apo mund ta marrim edhe nëpërmjet suplementeve apo ndonjë lloj tjetër. Pjesa më e madhe është nga dielli, por sigurisht mund ta marrim nëpërmjet ushqimit. Nuk do ndalesh as shumë të suplementet sepse e zëm se flasim për njëri normal që ushqehet shëndetshëm, bën një jetë normale, nuk është i smur. Mm-hmm. Tek pjesa e smurve nuk do doja ndalesh as shumë sepse mendoj që pjesa e madhe që po na dëgjojnë janë mirë me shëndet. Ti mund të kenë këtë mungesën. Nëse ne përdorim produkte të peshku, të tipit salmonit, merlucin, vaj mëlçisë merlucit gjithashtu është akuzuar shumë që ka shumë vitamin D. Mm-hmm. Produktet e qumshit, lëngun e portokallit, të verdhën e vezë, dritra të fortifikuar me vitamin D. Pra, nëse ju shkoni në supermarket dhe blini, treguni pak të kujdesshëm që t'i shihni dhe etiketat për cilësinë e produktit, për mbajtjen. Pra, shumë e rëndësishme që t'i vëm pak re këto gjëra tani etuket. Pa diskutim që po edhe çdo ditë mundohemi edhe çdo faktor edhe çdo kanal informacioni bën pa diskutim një punë të mirë për të sensibilizuar në lidhje me këtë kujdes që gjithë secili duhet të ketë. Por çfarë rrezikojmë nga mungesa e vitaminës, dhe cilat janë smundjet që na rrezikojnë? Tek të rriturit është shumë interesante që ndonjëherë nuk ka asnjë shenjë klinike. Do me thënë mund të kesh munges vitaminës D dhe ti nuk e kupton për një kohë gjatë. Po, nuk e kupton për një kohë gjatë, deri në momentin që të fillojnë disa ngërçje muskulare, disa dhimbje të shpërndara nëpër trup që nuk di t'u japësh një emër, nuk e bën një aktivitet të sforcuar, nuk e gjet një arsye dhe patjetër shkon te mjeku. Ajo që është shumë evidente dhe që është realisht një smundje për të shqetësuar është tek fëmijët. Mm-hmm. Një fëmijë që nuk i jepet vitamin D, që në momentin që lind deri në periudhën 1 vjeçare, 3 vjeçare, ka një vonesë në ngritje në këmbë. Pra nëse moshatarët e tij ngrihen në këmbë rreth moshës së 10-15 muaj, është një mesatare për të gjithë bebat. Mm-hmm. Ky fëmijë preferon më shumë të riulur, nuk ka shumë qejf të ngrihet, të lëvizi. Kockat e tij përfatkeq fillojnë të deformohen, sepse vitamina D, çka bën realisht në trupin ton, dhe që është e vërtetuar, bën mineralizimin e kockës. Mm-hmm. Është pikërisht ajo që e bën kockën dhe jep atë strukturë të fortë që e karakterizon. Është jashtëzakonisht e rëndësishme, sidomos te fëmijët. Pra nëse ne do t'i ndiejmë pasojat më vonë, ndoshta kur të arrijë një farë moshe që trupi do ta ndjejë, fëmijët e ndjejnë shumë shpejt. Kështu që duhet patjetër të ndërhyjmë. Për fat të mirë, këtu jam shumë pozitive sepse shikoj që sensibilizimi tek fëmijët është i madh, tek moshat e vogla. U jepet çdo ditë vitamin D në formë pikash dhe për fat mirë është ulur numri i fëmijëve me rakitizmin. Janë fëmijët më të rrezikuar?
Më të rrezikuar janë ekstremet e moshave, është nga mungesa, flasim nga mungesa. Po dhe nga mos ekspozimi, sepse tani një fëmijë të vogël nuk mund ta nxjerrësh në diell sepse ka atë frikën e rrezatimit diellor. Kështu që kohë të vogla, situata zgjidhet shumë kollaj me dy pika vitamin D që jepet nga goja, nga nënat. Ekstremet e moshave për tash janë dhe të moshuarit. Pra të moshuari 70 vjeç e lart me shumë mundësi ka një sëmundje zemre, një sëmundje mushkërie, kanë dhimbje gjunjësh dhe kalojnë më pak kohë në ambientin jashtë. Ne të moshuarit nuk e zgjidhim dot me këto pika? Patjetër që zgjidhet. Thjesht po them patjetër që zgjidhet, për fat të mirë zgjidhet, por është mirë ta masim ta dimë se sa është. Duhet matur. Mua më shqetëson që shtuar listës së këtyre kategorive që njihen, janë shtuar personat që kanë një farë bëjnë dietën vegetariane, personat që po bëjnë tashmë kirurgjinë stomakut për të rënë nga pesha, që nuk e dinë që mund të bëjnë këtë gjë, ulje të vitaminës D, femrat e mbuluara në Shqipëri, un shoh çdo ditë që ka femra si të komunitetit musliman, të komunitetit katolik që janë të mbuluara për shkak arsye fetare dhe nuk e kanë këtë informacion që duhet ta masin sepse më shumë mundësi do kanë pamjaftueshmëri ose mungesë. Dhe ka zgjidhje, ka mënyrë se si mund të shkojnë në parametrat. Është shumë e thjeshtë zgjidhja, por është mirë që të matet, nuk janë për ta marrë kështu. Me siguri duhet ta kem dhe të shkoj ta marr. Asnjëherë vetëm mjekim, ne e themi shpesh, është shumë e rëndësishme. Përveç fëmijëve që mendoni një çpim për analizë është një dramë për gjithë familjen, edhe ka protokolle të caktuara për fëmijët, pjesa tjetër, ashtu siç bën një check-up vjetor, në check-up ta kërkoj dhe vitaminën D sepse është shumë e shpesh, një në dy persona është shumë e shpesh. Duhet kontrolluar, ama ka një lloj merakull, sidomos për ata që i japin mundësi vetes për të marrë një suplement apo një formë tjetër nëpërmjet ushqimit të ndonjë vitamina që ata mendojnë se nuk e kanë ose kanë mungesë. Vitamina D nëse është me teprit shkakton, pra marrim rastin tjetër, ekstremin tjetër, ka një lloj rreziku që vjen nga një mbi dozë e vitaminës D në forma nga më ndryshme. Më kujtove një rast në fakt me këtë pyetje. Erdhi një zonë në spital me dhimbje barku, me të vjella, me gur në veshka, me çrregullime të ritmit të zemrës, ishte një zonjë moshuar dhe kur ne kërkojmë analizat, ekzaminime, del një kalcium shumë i lartë, që për moshën e saj nuk ishte as pak e pritshme, dhe një vitamin D shumë e lartë, as pak e pritshme, gjithashtu. Zonja ishte në reanimacion, nuk mund të komunikonim, dhe familjarët na sjellin të gjitha rekordet, të dhënat. Të gjitha rekordet, të gjitha ilaçet që pinte. Dhe ishin 4 kuti multivitaminash, dikush një akshesi të ngushurira, një motra, një, siç funksionon, siç funksionon, dhe në çdo, po, në çdo multivitamin ndodhej një dozë vitamine D, diku 2000, diku 1000, por kishte gati 9 muaj që e pinte. Pra, unë e kuptoj që për 3 muaj nuk ndodh absolutisht asnjë gjë. Por në qoftë se kjo zonjë vazhdon ta marrë rregullisht, e pa rekomanduar. E pa rekomanduar nga mimadha, kushurira do ta pisë më bën mirë, edhe situata. Po, edhe pa ta dhënë njerëj, mjafton dëshira edhe ajo siguria që ne e hasim shpesh të shumë individ që shkojnë edhe bëjnë vitamina pafund, edhe kjo mjafton. Është mirë të sugjerojmë me mjekun, jo të ti marrin vetë. Dhe meqense mjekun e kemi në familje momentalisht, na thuaj cila është këshilla më e mirë për të gjithë qytetarët që po na dëgjojnë këtë mëngjes. Domethënë kontrolli i sasisë, i matja e nivelit të vitaminës D në organizëm, por edhe këshilla që i duhet pikërisht për këtë sezon dimri ku sipas asaj që ju sqaroni, ka edhe deficiencë kjo vitamin. Në sezonin e dimrit është mirë që ta masim të gjithë. Përpara se të fillojë, kemi një nivel dhe konsultojmë me mjekun si ta korrigjojmë. Mu më shqetëson pjesa e fëmijëve, sidomos pjesa e kopshteve, e shkollave që shkojnë mbyllen 8 orë atje, në sinën e dimrit ai del në orën 5 nga kopshi, pra mundësinë që ta shohë diellin nuk e ka. Kështu që do të sugjeroja drejtuesit të këtyre institucioneve ti ekspozojnë minimumi 2 herë në javë, nga 20 minuta mjafton për ta të sintetizuar. Edhe në dimër, sepse në... Edhe në dimër, po. Por në orët e paraditës. Gjithsesi. Tirana ka ditë me diell plot. Kështu që pavarësisht se jemi në diell. Vitamina D sintetizohet nëpërmjet lëkurës. Në lëkurë, në të gjithë sipërfaqe. Po, në të gjithë sipërfaqe. Nuk është se ka vende ose nyje. Jo, mjafton të ekspozojmë para krahët, fytyrën e kemi të ekspozuar dhe sintetizohet 20 minuta, 2 herë në javë, ti nxjerrësh fëmijët jashtë. Mendoja që ishin vetëm nyjet kryesore që sintetizohen. Jo, gjithë lëkura ka qelizat që arrin ta bëjnë këtë. Ka informacione dhe jo të gjithë kanë, jo të gjithë janë të informuar rreth faktit që vitamina D lidhet ngushtësisht edhe me gjendjen emocionale dhe shpirtërore. Përgjithsisht është thënë që vendet që janë, sidomos vendet skandinave apo vendet ku kanë shumë pak ditë, ekspozimi ndaj diellit është më i ulët, edhe niveli i depresionit në nivel kombëtar, edhe i vetvrasjeve ka të bëjë me faktin që ata ndjehen të palumtur edhe për shkak të ditës me diell. Siç është edhe si metaforë që drita e diellit është edhe
por kuvizohet si shpresë, edhe si shpresë për jetën. Është shumë të drejtë. Është shumë e rëndësishme për ta prekur këtë pjesë. Jo vetëm për këtë pjesë, por i është dhënë ende nuk është vërtetuar, për duhet të them të vërtetën, ende nuk ka dalë studimi që ta vërtetojë si shkak pasojë. Është parë që është shoqëruar, pra këta persona kanë pamjaftueshmëri të vitaminës D. Por më tepër është parë edhe kanceri i gjirit, te kanceri i prostatës, te sëmundjet autoimune, është shumë e rëndësishme, por që të dalësh me një konkluzion, shkak pasojë, mendoj që duhet të presim edhe pak përfundimet e studimeve që të mos përhapim një informacion ndoshta më të eksagjeruar në popullat. Vendet veriore i marrin masat shumë mirë për t'i korrigjuar ato, do të thënë bëhet një punë shumë e madhe në drejtim nga mjekët e familjes që ta amasin në popullat dhe ta japin atë. Ndërsa Shqipëria, duke marrë konsiderat që ka mundësi shumë shumë të diellit, e merr ndoshta edhe të mirëqenë, edhe kjo ka qenë gabimi kryesor, kam përshtypjen të gjithë ne, që mendonim që s'kishim probleme me sasinë e vitaminës D, po ja që në fakt kemi. Vendi jonë është vend me diell, po ne ja e marrim do dielli, nuk e dim. Doktoresha të rritur apo të vegjël qofshim, gjithë kemi ato merraqet ona për sa i takon procesit të bërjes së një analize, bërjes së një kontrole dhe kur mtuan në fakt matja e vitaminës D, duket një procedurë shumë abstrakte apo çuditshme. Mund ta thuash pak sa nëse çfarë ndodh? Është një analizë thjesht gjaku, siç bëhet një gjak komplet, siç bëhen analizat e mëqyrës. Do të thotë thjesht analizë pak gjak edhe aty vlerësohet edhe sa është si është shumë e thjeshtë, është shumë e thjeshtë. Sa herë në vit e bëjmë ne këtë analizën, sa herë dikush i shqetësuar ka njerëz në mos vitet e fundit që i kushtojnë rëndësi shëndetit. Për të mos kaluar në ekstreme, për sa herë duhet ta bëjmë në vit, edhe nëse dyshojmë se kemi ndonjë problem që lidhet ngushtësisht me këtë gjë. Në momentin që ne bëjmë një check-up, do shkojmë, besoj të gjithë nga ne njërë në vit i bëjmë analizën. Po edhe nuk i bëjmë. Atëherë unë njërë në vit do të sugjeroja pikërisht në stinën që jemi. Tani, po. Është periudha më e mirë. Po, sepse janë bërë matje dhe kanë treguar që në këtë stinë kemi më shumë mundësi ta kapim këtë lloj. Vjesht nisi dimri. Po. Është periudha më e mirë. Ideale për ta matur. Për të mos bërë dy çpime më vit për ata që kanë frikë. Ajo që po kuptojnë indiferencën totale të shumë kujt, është thjesht fakti që nuk kërkohet nga pacienti, apo jo duhet kërkuar nga pacienti. Nuk kërkohet, por është mirë që mjeku ta informojë pacientin. Sepse gjaku dhe doja nuk ka rezultuar në asnjë vend. Nuk e kam kërkuar që normalisht nëse juaj shkoni vetë si pacient, normalisht ti nuk e di, por nëse ti shkon me dhe konsultohesh me mjekun tënd, atëherë mes shumë mundësi do të ta kërkojë si. Që ndër të tjera kërkove këtë gjë. Po, po ja. Duhet të ndroj mjekun. Në ka të pritës, e vërtet, te spitali ke e gjen. Ndërkohë, nëse ka të pritës vitaminë, ori ka patur vitamin I këtë periudhë. Ka përshtypjen që, domethënë nëse kam dhe unë munges vitamine D, duhet të që ka qenë gjithë verës në ndikimin e diellit. Doktoresha, ne të kemi shkëputur nga editës zakonshme punë, është fillim jave. Është kënaqësi për mua të isha këtu dhe të ndaja këto informacione. Kënaqësi jonë, po më njëherë pas programit në zyrë. Direkt. Pa, në shërbim. Pacientët presin. Për të informuar pse duhet ta bëjmë vitaminën. Absolutisht. Kënaqësi të kishim. Faleminderit juve. Faleminderit. Ditën mbar punë ishim me mjekën reumatologe Blerina Dhamo pranë spitalit Ygea, na dha më shumë informacion rreth vitaminës D. Ka shi jashtë, ama kujdes shëndetin. 8:26 minuta shënon ora sakt, ne kthehemi vetëm pas pak. Edhe pse mëngjesi sinonos në kryeqytet ka nisur me shi, duket se ecën shpejt koha, 8:38 ora sakt. Rikthehemi në program për të folur tani paksa për një temë, diskutimin nxehtë përpos temperaturave që ulen në këtë periudhë, prej më shumë se një javë gati mjedisi politik, mediatik, por edhe rrjetet sociale po vlojnë nga debati se ekziston një video që thuhet se do të bëhet publike shumë shpejt, ku implikohet një ambasador i huaj dhe një zyrtare e Ministrisë Brendshme. Në fakt, ekzistenca e filmimeve kompromentuese është përmendur edhe nga eksponent të politikës. U shpërnda ditën e premte në përportale me një shpejtësi skëter, postim i gazetarit kronikës që shkruante se fillimisht kjo video shpërndar mes disa personave të Hotel Rogneri dhe Sheratoni dhe më pas ka mbritur në dorën e presidentit Ilir Meta dhe të shërbimit informativ të shtetit. Gazetari deklaronte se nëse kjo video do të bëhet publike, do të ishte shkatrimi i jetës private të dy protagonistëve, por sipas tij po përdoret vetëm për shantazh, që thotë ndoshta kjo video nuk do e shohë kur dritën e diellit, nuk do marr vitamin D kjo video. E diskutojmë me ekspertën e komunikimit, sa herë ka kështu debatesh, telefoni i bie Edlira Gjonit, mikeshës programit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëzgjë. Dhe ne jemi shumë të lumtur kur na ndodhin kësi rastesh për të diskutuar më pas edhe me ty në studio, të paktën që të kemi prezente se herbasherë na merr malli Edlira, themi drejtën. Edhe mua shumë.
Ama jo me këtë kosto. Je, më thënë, ka një lloj keqardhje, ka një lloj perceptimi, një lloj ndjesie që ti sapo merr vesh që ekzistoi ka një video ku implikohet jeta intime e dy funksionarëve që janë të famshëm në jetën politike, dhe jo vetëm të një vendi. Për të dy vendeve. E vërtet, në fakt, Isli, shiko, kur më thanë stafi juaj që do flasin ditën e hanë për thashe theme, një video që ekziston, që po shantazhohet se do dalë, thash mos, në momentin mos flasim sepse duke folur për këtë e faktorizojmë. Sigur japim. Po pastaj justifikimi sigurisht që qëndronte, që duhet të folur edhe përpara, jo vetëm pasi të ndodhin këto gjëra, për të thënë që shiko, stop, sepse së pari nuk është një gjë që ndodh vetëm në Shqipëri. Shantazhimi me video të kemi parë raste ministrash, kryeministrash, presidentësh, të cilët edhe janë ndërhequr për shkak të këtyre shantazhimeve që mund të jenë faktuar në moment. E vërtet në Shqipëri, por mos haroni për shembull që një shantazh i tillë, shantazh, edhe pse ishte i vërtet gjë u përdor në fushatën e Trumpit. Dhe nuk është hera e parë, Clintoni do të mbahet mend sa të jemi të paktën ne që e kemi njohur edhe jetuar disi. Në kohën e tij gjithmonë do të na kujtohet jo 8 vjeçari Clintoni si president, por skandali me skandali i tij me Monica Lewinsky. Ne do e mbajmë mend si ish presidenti i SBA dhe brezi tjetër nga vetëm implikimi i tij. Brezi tjetër, sa të vdesim të gjithë ne që e kemi përjetuar, e kemi qenë të gjallë në kohën e Bill Clintonit, brezi tjetër do ta mbaj mend atë vetëm ashtu siç kujdeset historia amerikane, si një ndër presidentët më të famshëm dhe më efektiv të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mos haroni, ka zgjidhur luftën në Kosovë, ka qenë vendimtar në disa konflikte të mëdha. Kështu që anyway, të kthehemi tek konflikti. Ama ka një gjë tek ky konflikt, tek ky shantazh. Janë tre raste, le të themi, që duhen menduar. Video ekziston dhe publikohet. Video ekziston, por nuk publikohet dhe thjesht mbahet në nivele dhe si mjet shantazhi. Video as ekziston dhe është një shantazh i sajuar. Okay. Me thënë bluff. Tani, çfarë do të ndodhë në vijime të trija këto mundësi që janë potencialet e mundshme në këtë situatë që jemi? Vetëm ta vendosim pak në kontekst, Ori. Edhe në kontekstin e komunikimit edhe të politikës gjithashtu. Shantazhimi si metodë për të targetuar njerëz veçanërisht femrat në shekullin e 20-të 21-tin është njihet dhe përdoret gjerësisht si metodë për të targetuar ato, dhe unë mendoj që ky është një targetim më së shumti ndaj femrës që është e përfolur në këtë histori sesa ndaj ambasadorit në fjalë. Mos harojmë që ka filluar që në shekullin e 18 si mënyrë e mirë menduar për të bërë pikërisht atë që bëjmë edhe sot pas dy shekullsh e gjysmë. Në disa vende, se në tani ka mbaruar ky shantazhimi, ne do na duket çudi, po për shembull në vitet 50-60 në Amerikë femrat shantazhoheshin, ato që donin që të bënin përpara në jetën publike shantazhoheshin për bërja aborti. Mund na duket sot çudi e madhe, që çfarë do të thotë që të bësh abort, ose për shembull mund të thoshin që nuk është e përshtatshme për të ecur përpara sepse në të kaluar ka qenë dy herë fejuar. Imagjinoni se sa absurde na duken sot, edhe mbas një shekulli kjo që na duket sot sikur është fundi i botës do duket kaq absurde. Diskutimi që duhet të kemi parasysh tani është ky që njëra nga gazetat e kishte cilësuar këtë si çështje të interesit publik. Unë këtë herë poshtë me shkencë komunikimi, jo me dëshirat e Elira Gjonit, çështje të interesit publik pse? Ku ndikohet e mira publike nga jeta personale e dy njerëzve që parashikohen se ka dhe funksionar publik. Edhe pse, në qoftë se çështja e tyre ka ndikuar po dhe vërtetohet në vendimarrje, absolutisht, në qoftë se kjo është e bek, domethënë e argumentuar me vendime që janë marrë të gabuara për shkak të marrëdhënies që këto dy persona mund të kenë pasur, le të themi gjithmonë, domethënë supozojmë sikur gjëja ka ndodhur, atëherë po, dhe duhet të ketë ndjekje penale për të dy personat. Duhen parë, për shembull, nëse zonja apo zotria kanë bërë marrëveshje siç është tani Boris Johnson, mos harroni, s'është vetëm në Shqipëri, Boris Johnson është domethënë por nuk e targetoni rej pse ke pasur një marrëdhënie. E targeton që zonja me të cilën ai ka pasur marrëdhënien e ka përfituar krejt papritur 14 milion pound projekte, ndërkohë që ky ishte kryetari i bashkisë Londër. Në këtë kontekst un jam dakord që ta shikojmë çështjen që ka interes publik. Nëse kjo është thjesht një marrëdhënie me dy njerëzve, është problemi i tyre i familjeve të tyre. Po sa e ndikon dhe sa taft jemi ne, ndalemi vetëm këtu sepse eksperjenca ka treguar që populli jashtë
e gjen mënyrën se si të smbrapset nëse ka shkuar me paragjykimin apo edhe me linçimin ndaj këtyre personave. Ama populli shqiptar nuk është i mësuar. Populli shqiptar duket sikur është i etur më shumë për gjën e re dhe gjën skandaloze të gjithë historisë. Se sa te ndalja për një çast edhe arsyetimi edhe logjikimi që okay, këta janë dy njerëz adult që janë me poste dhe hajtë i gjykojmë vetëm për këtë pjesën, ama pjesa e skandalit që na përfshin duket sikur na merr rrugës edhe na çon as vetë nuk e dim ku. Në këtë kontekst doja që të thoja Izli që media përveç detyrimit për të informuar që e ka padyshim, edhe mund të luajmë sa të duash me këtë kartën që kjo është gjoja me interes publik dhe do ta publikojmë sepse është e kthill, edhe marrim disa klikime edhe sa herë që postojmë të tilla gjëra atyre aq më shumë kemi klikime dhe audiencë që mos u ngopshin. Mund do okay, domethënë do ta dëgjojmë këtë antihistorisë. Ana tjetër është që media ka gjithashtu rol edukues, ka informues, edukues, argëtues. Tani në qëse kapemi gjithmonë basë se kjo është një farë mënyre që ti të argëtohesh të edhe disa karta, të argëtohesh me jetën e disa të tjerve, disa personave të tjerë. Të dy palët kanë të gjithë drejtën e Zotit që të hedhen në gjysh, se si në prej medjeve që mund të luaj me publikimin e këtyre pamjeve, nëse ato nuk kanë rëmbuzuar me postet e tyre, dhe nëse për shkak të kësaj marrëdhënie nëse ekziston, janë bërë cënime publike. Pra nëse kjo është vetëm një marrëdhënie mes dyve pa asnjë lloj interesi publik, palët mund të hajnë në gjyq. Trashëgohen. Okej, okay, e the ti. Përveç si duhet ta theksoj që media nuk ka vetëm funksionimin e saj informues, nuk do të thotë që ti keti këtë do ta hedhësh se s'bën. Ku është roli i edukues? Je 33% ndahet roli medias, informim, edukim, argëtim. Nëse nuk i mban dot të trija shtyllat, ke shkelur edhe ti ABC-n betimin tënd. Nëse kemi betim hipokrat, kemi betim të medias, veçanërisht do thoja. Mediat që kanë licencë për të qenë kombëtare dhe që kanë një audiencë më të madhe dhe gjithashtu e dinë që kanë një influencë më të madhe se të tjerat, nëse nuk e luajnë këtë rol, domethënë kanë shkelur me të dyja këmbët parimet kryesore për të cilat do janë po aq fajtore sa zotërinë në fjalë. Ato kanë shkelur një parim, këto palja duke shkelur një parim tjetër. Po, nga ana tjetër, Edlir, sa i shërben këto video, këto shantazhe, këto skandale, edhe vetë aktorëve politik, cilët her pas here me historia jonë ka plotë raste nga cilat është të luajtur në opinionin publik me të tilla shantazhime. A i kanë shërbyr realisht, a i shërben realisht? Shiko, në rastin që pak më përpara përmendëm, do të thënë që një ministër është shkarkuar nga detyra për shkak të një afere që doli në ekran, ajo kishte ndikim të drejtë për drejt, kishte interes publik sepse persona ishte duke kërkuar punë në ministri. Po, dhe që afera ishte drejt për drejt me individin. Eksaktë, domethënë kjo prekte interesin publik. Në këtë kuptim, ishte domosdoshme që të bëhej ai hap dhe ishte domosdoshme që të jepej mesazhi që nuk mund ta ludohet, nuk mund ta abuzohet me pozicionimin publik në këtë lloj forme. Në rastin që jemi duke folur tani, në qoftë se nuk është bërë ndërhyrje përsëris të disa herë, qoftë nuk është bërë ndërhyrje për të kanalizuar parat ose për të kanalizuar vendimet, atëherë më është ndryshon nga çështja tjetër. Shantazhi e thash, që kur kanë filluar mediat e mëdha të shtypi shkruar në shekullin e 18 deri më sot vazhdon në mënyra të sofistikuara dhe janë shumë palë të përfshira, mos harroni në rastin e Trumpit e gjithë ekipi i tij fushatës elektorale u investua që videon që doli për komentet që ai bënte në një studio televizive në një furgon televiziv të kanalizohesh në një diçka tjetër, kurse në Shqipëri ne bëjmë të kundërtën. Në ajër është kjo ide dhe të gjithë rendin pas kësaj e thua se po doni kjo video do shpëtoj Shqipëria. I kemi vënë edhe emra. Aq më keq. Kemi shkuar deri në një shortlist, do me thënë të kandidatëve potencial më të mundur që mund të jenë. Dhe kjo është pastaj. Hajde ta diskutojmë edhe këtë pjesë se si mundet që në media të dalin emra konkret për një gjë që as ekziston, as është publikuar, as është faktuar. Më thënë të ketë akuza me emra dhe me mbirma, që të nojnë drejt për drejt, jo vetë privatim, po dhe shkatrojnë jetë. Imaginone si kur të kishe dhe një gjykatës që të merej me media, edhe ashtu si që media mendon që ka tagrin të shantazhoj, të akuzoj, të shortlistoj këdo, të kishte dhe një fuqi tjetër që merret me media, edhe thot ja dhe gabimet edhe budalliqet që bën her pas herë, helmi që edhe media, impakti negativ që ajo ka duke e mërtuar njerësit pa qënë të bindur ose të sigur nëse vërtet ka pal të interesuara. Po kjo të regon, për fat të keq, të regon pa pjekurin, pa maturin, po edhe dasha keqsin e dy anshme,
të një media që është e gatshme që të furnizoj tregun, audiencën, me gjëra që në fund të fundit nuk sjellin absolutisht asnjë impakt publik. Edhe nëse kjo video del, ju them unë që efekti që ajo do të ketë në jetën publike shqiptare është zero, efekti që kjo do të ketë në jetën e shqiptarëve është nën zero, efekti që do të ketë në zyrtarët e tjerë për të mos përsëritur ata këto të njëjtat gabime, do jetë po ashtu nën zero, sepse histori të tilla kanë ekzistuar, do vazhdojnë të ekzistojnë, do zbulohen apo jo, është një tjetër gjë, kështu që media vetëm thjesht luan në interesin e ngushtë të saj për të pasur një portretizim të gabuar e gjoja për klikime. Media ka çaluar edhe çalon një pjesë mirë gjërave, edhe duke e thënë këtë në mënyrë të përgjithshme, po edhe shumë të vërtetë. Ço perceptimi ke ti përgjithsisht? Është një audiencë, një publik, një popull që në interes personal dhe interesin publik ka informacionin po në nivel thashë themi dhe jo informacionin që në fund ditës i prek ata drejt për drejt, edhe prek totalisht jetën e tyre në mënyrë të drejt për drejt, në mënyrë direkte. Mirë, isti këtë të ta shpjegoj në mënyrë politikisht korrekte, si është audienca ndajt në disa nivele, edhe kjo jona në Shqipëri për fat të keq bie në dy kategoritë e fundit. Audienca që nuk ndikohet nga lajmet të tilla, ose që nuk do t'i klikonte, sepse lajmet të tilla ekzistojnë gjithandej, siç e thash, domethënë edhe në Suedi ka skandale të tilla, përveç se në vendet anglosaksone. Po nuk bëhet kaq rrëmuj. Mund edhe të postohen. Së pari një herë filtri numër 1 ishte tek mediat e mëdha, mediat kombëtare, që nuk do ta postonin këtë në media të tyre online, vetëm në qoftë se do të kishte cënim të interesave publike. Mm-hmm. Në rast të kundër, këto janë vetëm histori që shkojnë nëpër portalet e media të rrosë. Media para që ka filtrin kryesor. Pastaj kalojmë tek audienca. Audienca që e përthith këtë mesazh janë ato audienca që për fat të keq janë në gjendje të dobët ekonomike, të dobët përgatitore arsimore, që jetojnë gjithmonë më larg sferave të influencës dhe sa më larg të jenë të gjitha këtyre elementeve që e bërbëjnë trungun e shëndosh të një audiencë që nuk influencohet me kollaj, aq më e lehtë është që ta ushqesh me të tilla informacione dhe pastaj prandaj bëhet e kollaj që të ketë më shumë klikime me këto lajme që nuk kërkojnë procesim të thellë. Më falni që them kështu, po kështu është e vërteta. Kjo është ndarja e audiencës është që këto lloj lajmesh klikohen më shpesh sepse janë më të thjeshta për t'u procesuar. Njeriu as nuk fiton dot as nuk bën dot asgjë. E ka gatshme, ka vakum dhe nuk kërkon më shumë impenjim nga ana jote që ke klikuar. Në procesimi është i rrallë edhe në lajme shumë më të rëndësishme apo që mund të lidhen më drejt për së drejti me jetën tona, ndikojnë te jetën tona, jo më në të tilla lajme që pa diskutim që çdo procesosh aty. Eksakt. E vetmja gjë që mund procesohet në këtë rast, ashtu siç do e përmendëm në nisë, është de facti që në këtë rast të paktën një ndikim shumë të madh jep edhe institucioni nga i cili pretendohet se do të dalë video. Okej, e kuptova. Që ka implikime të tjera që ndikon pak. Është shumë e vërtetë dhe kjo është akoma më tej një lloj e disa fisht që bëhet për t'i dhënë më shumë rëndësi. Por doja që të thoja Ori që shikoni se në çfarë momenti vjen ky lajm. Në momentin që është kaq shumë e ndezur situata diskutimet për krijimin e një gjykate kushtetuese që do të kishte ndikim të drejtpërdrejtë te jeta e të gjithë shqiptarëve, sepse me këtë përcaktohen edhe SPAK-u dhe të gjitha organizmave të tjera që mezi presim të krijohen dhe ne tani flasim për është e ditur kjo metodë për të mënjanuar për ta çuar vëmendjen e publikut diku tjetër ku ai mund të merret me informacion tjetër që është ky thjeshti që s'ndikon për asgjë dhe lë më janë këto të tjerat. Po edhe nëse do të thotë që ne jemi ngopur me bisedat për reformën e drejtësi, është një moment tjetër që mua si studiuese komunikimit në këtë rast, si shqiptare, më shokon. Për momentin që jemi duke folur në Shqipëri, është duke u diskutuar dhe ka dalë drafti i buxhetit të qeverisë për vitin 2020. Shqiptarët për këtë duhet të ishin të shqetësuar. Media për këtë duhet të ishte shqetësuar sepse aty ke pensionet, rrogat, taksat, gjithçka tjetër që ndikon drejt për drejt xhepin e shqiptarëve. Ditën e premte, diskutuan ditën e premte në program dhe reagimi ka qenë minimal krahasimisht me tema që ne i diskutojmë për shkak të interesit. Eksakt, po pse bëjmë këtë? Se doja ta shpjegoja për diçka tjetër. Publiku klikon dhe lexon lajmet që do dalin video shantazhit që ka pasur marrëdhënie midis dy personave të lartë, e lexon. Në komunikim këta njerëz e kanë gjasat janë të gjitha 1000% që veprimi i tyre të ndali aty. Do lexojnë dhe një lajm tjetër që do dalë si ky, do klikojnë non stop, veprimi i tyre në jetën reale ndaj këtij reali është zero.
edhe ndikimin jetën e tyre, për këtë lajm është zero. Në qo se ti nuk klikon një lajm që flet për bugjetin tënd, që gjithashtu gjasat janë që të mos kesh asnjë reagimi, do të thotë që do vazhdosh të ngelësh qytetar pasiv, dikush tjetër do t'i marrë vendimet për ty, dikush tjetër do të furnizojë edhe në 10 vite të ardhshme me po të njëjtat lajme, sepse ti nuk e furnizon veten tënde, nuk e lejon që të rritesh në fushinë e reagimit, dhe reagimi nuk vjen nga lajmet e rozë. Reagimi si qytetar, si audiencë, ti ndikon tek mediat e politika, vetëm në qofë se fillon të ndjekësh emisionet që ti the, lajmet që ne përmëndim, dhe me thënë të interesohesh për ato që vërtet prekin jetën tënde drejt për të së drejti, që janë pagat, pensionet, rritja e taksave, cilësia jetës, siguria, të gjitha këto gjëra që kalojnë o zot në mënyrë tragjike, kaq shpejt dhe pa vonëre, sepse ne merremi me një video, shtetmerrshme. Prandaj vazhdojmë ta kemi rrogën minimale. Dhe imagjinojnë që kam dëgjuar së fundi që edhe pse është rritur pragu i rrogës minimale dhe duhet i, për shembull punonjësve të rrobaqepsisë duhet të kaloj 330.000 lekë në muaj pag, ato shkojnë e tërheqin dhe ja kthejnë mbrapsht punëdhënësit për të marrë aleç leksa më edhe më përpara. Që është e trisht. Dhe nuk ju duket kjo e rëndësishme, por ju duket e rëndësishme ora kur do dalë kjo video. A thua ti se videoja do t'japi rrogën në fund të muajit këtyre ose domethënë gjithë kujt tjetër që merret me shantazhe të tilla që ne quajmë shantazh dhe si gjitha videot e tjera do ta ketë impaktin publik zero. Është vërtet. Ke funash bukur na habitem me këtë rastin e ke dëgjuar së fundmi? Punën që domethënë që rrobaqepsisë. Po, ka domethënë ndodhin që okay, detyrim që doshta ndodh masivisht tek ne kishte mbritur ende këto forma ndryshme të manipulimit me rrogën. Sigurisht që të dalin të tilla informacione okay. Në sipërfaqe dhe të mbrin deri tek ne, por nga ana tjetër po mendoja të kundërtën, çfarë do ndodhte nëse nuk do të ishte kështu, a do duket sikur e gjithë ajo që po sqaronte Elira vetëm një gjë mbëri të mendoj faktin që përveç keq edukimit, mungesës informacionit, edhe pa dashur të jem agresive apo negative dhe ignorancës që sigurisht karakterizon shumë popull, jo vetëm Shqipërinë. Shikoj, ignoranca nuk është turp ta thuash se po jo, ignoranca është këmbëkryq. Për shumë rrethana, ignoranca është këmbëkryq. Për shumë rrethana është edhe fakti që më duket sikur jemi realisht sikur shqiptarët janë kaq të lodhur nga gjitha, saqë gjithmonë edhe më shumë dorëndin pas këtyre lajmeve dhe serialeve pa pikën e kuptimit apo interesit për ta, thjesht për të marrë me asnjë problem që në fakt e kanë në përditshmërinë e tyre dhe në tryezën e tyre, si në mungesë edhe besimi dhe shpresë. Në këtë linjë, Ori, dje në lagjën time, kur isha duke rregulluar flokët. Domethënë, të dy anët e medaljes. Ishte në ekran një telenovel turke dhe i thash, "A ka Netflix këtu?" Mund ta lith ajo se kam në shtëpi, po pse nuk vën Friends i thashëm këtu dhe bëhet këto telenovela turke. S'ka ndonjë histori dashurie aty. Aty vetëm histori dashurie ka si paska. Ku te jo, po te Friends s'ka, aty është te telenovela turke është drama, gjejm veten, gjejm intrigën, intrigën te Friends ka humor, kërkon një çik ashtu edhe pse shumë i thjesht, kërkon dhe një nivel inteligjence më shumë për të përfituar shpejt. Eksakt, kurse backgroundi, po që pak a shumë, edhe me këtë ti kupton, domethënë që ku është niveli i audiencës shqiptare, duan sa më pa angazhuese që të jetë e mundshëm. Po, është vërtet që të shohësh ose e duan më të rëndë se sa hallet që kanë në mënyrë që të harrojnë vetat. Ato të tjerat edhe pastaj merren me. Dhe ky është niveli domethënë që audienca jon ka dhe ushqen veten dhe lejon të ushqehet sepse informacioni është aty, ëh. Dhe jo vetëm jona. Emisioni ka është këtu, mund të ndjekin këtë emision, mund të ndjekin edhe atë që janë i folur ju për buxhetin dhe ju më thoni që nuk ka pasur audiencë sepse domethënë ka patur për reagim, është mënyra që është ajo ndjesia që dikush të marrë telefonin dhe të bëhet pjesë e debatit. Nuk bëhen. Siç ne kemi reagime shpesh në rrjetet sociale. Ama ka vetëm një diferencë shumë të madhe, konsideroj unë, nisur për shkak nga Amerika që gjithsesi këto lajmet gjejnë rrënjë dhe thellohen gjithmonë dhe atje dhe pa diskutim, por ka emra të mëdhenj të medias si në raste që kemi dëgjuar, të cilët këto lloj shantazhesh i denoncojnë dhe i shkojnë deri në fund. Ah, se harrova ta them. Dhe ne këtu asnjëherë nuk kemi precedentin dhe aktorët që të bëjnë ndonjëherë diferencë, se nuk do ngrihet një prind që çon çdo ditë fëmijën në shkollë dhe mundohet të siguroj bukën të merret edhe me selekcionimin në mediatik. Ai maksimumi klikon, po kaq. Po jo, për të shkuar deri në fund është. Apo jo. Jo, dhe bëre shumë mirë që sa më vonë mendje ori sepse askush nuk shprehet për asgjë, kështu më duket mua. Shiko, mënyra se si trajtohet në Shqipëri ndryshon katërsisht nga mënyra se si trajtohet në vendet e tjera, veçanërisht ato perëndimore që ne duhet të ngjan nuk është disi sa shumë gjëra. Së pari media perëndimore, vetëm ajo roz, për shembull po të shikosh në Anglika janë
vetëm gazeta tabloid që merren me me të përcaktuara për atë. Po, dhe dihet që kur del lajmi në gazeta tabloid edhe personazhet që janë pjesë e tyre nuk shqetësohen sepse dihet nëse lajmi ka dalë, po ka dalë te The Mirror, nuk shqetësohet njëri. Po doli te The Guardian, normalisht që pastaj edhe audienca është e vetëdijshme dhe kupton që kur ka dalë lajmi në The Guardian atëherë është prishje interesi publik, duhet ta shikojë me vëmendje të mëra. Kurse këtu nuk është kjo ndarje. Këtu të parë që duan të parë që duan ta nxjerrin një lajm të ktill, domethënë janë gazetat kombëtare të mëdha me shitje ku aty trajtohet reforma në drejtësi, aty vendoset në faqet e parë të online-it edhe lajmi që do ketë, jo që ka një video të tillë që vendosen emrat që thua ti dhe kandidatët për të qenë pjesë e videos. Dhe video nga këto, të cilat më pas nuk kanë dalë kur që janë patur plot. Është vërtet. Tani në disa vende shantazhet janë krim. Janë vepër penale dhe ndëshkohen. Dhe nëse vërtetohet që ti ke bërë shantazh dhe videoja nuk ekziston dhe nuk vërtetohet, atëherë ka pasur media që janë ndëshkuar. Ligjërisht sikundër ka pasur gazetarë që kanë mbajtur përgjegjësi penale për përhapjen e lajmeve të rreme. Po edhe në Shqipëri lajmi rrem nuk është diçka që ti mund ta bësh kur të duash dhe si të duash. Prandaj do thoja domethënë që ky shantazh duhet parë me më jo më me vëmendje, po më me frikë mor, se tani jemi edhe një çik më frikë duhet të kemi panë se tani domethënë se si jemi në duhet të ketë ligj edhe që të kesh frikë. Duhet të thënë kjo. Kështu që okay, vure vullet. Kalofsh një ditë të bukur, kalofsh një ditë të bukur. Faleminderit shumë. Faleminderit ju gjithmonë. Vetëm pas pak vjen Ilir Shulku në program për të folur për gjithçka sa i takon futbolit, po edhe anës teknike, për të marrë më shumë informacion. Se mos vedëm për sotori. Edhe ca fashe theme nga to, me bari jeshil do t'i bëjmë. Po pa shantazh, pa shantazh. 91 minut, këthemi pas pak. Thonë që është Zagushi jashtë, ftuarit që vinë në studio, si që është edhe i ftuari i radhës për të folur në këtë pjesë të programit për detajet më të nxehta që shoqërojnë sportin shqiptar për futbolin shqiptar edhe ekipin kombëtar Kuqezi, i diskutojmë të gjitha, ka treja edhe ka gjëra që duhen vënë në vend për t'i dhënë opinionit publik, sportiv, informacionin e durë këtë mëngjes. Me gjitha për ata që janë edhe në lëvizje në këtë trafik të ditës së hënë në kryeqytet. Ilir Shulku, sekretari përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Futbollit, sapo ka ardhur në studio. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Kënaqësi të kemi. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Tani ka shumë treja që mbi gjitha lidhen me kontratën e re që është ofruar teknikut Kuqezi Edireja për të vazhduar bashkëpunimin me ekipin tonë, një kontratë e cila nuk është konkluduar ende deri në detajet e fundit, ama është një dëshirë e mirë për të vazhduar bashkëpunimin përpos atyre muajve të parë të fillimit apo jo. Atë është e vërtetë siç e tha ti, është në akoma në diskutim. Presidenti Duka dhe trajneri Reja janë duke diskutuar detajet. Është një marrëveshje që të dy palët duan ta vazhdojnë dhe me atë çka ka dhënë trajneri Reja, shpresojmë që trajneri ta vazhdojë kontratën. Është në diskutim afati i kontratës, 2 vjeçare apo 4 vjeçare. Mm-hmm. Kjo është një temë që do të zgjidhet ditët në vazhdim, por e rëndësishme është që të dy palët duan ta vazhdojnë kontratën. Duan ta vazhdojnë bashkëpunimin. Duket sikur ky kushti i 2 vite apo 4 vite në fakt është krejtësisht i negocueshëm dhe i diskutueshëm, edhe pse në fakt për Rejan është një ritual i kahershëm ky i kontratës së punës 2 vjeçare edhe për shkak të moshës, ndoshta po edhe për mënyrën se si ai e ka konceptuar marrëdhënien e punës. Ndoshta mund të në marrëdhënie të tilla mund të diskutohet 2 vjeçare me opsion 2 vjeçar tjetër. Një pikë diskutimi të paktën për opinionin që ka qenë mosha e trajnerit, por atë çka kemi parë, trajneri është goxha vital dhe ka goxha energji, ka goxha energji, kështu që e mira do të ishte të paktën ky është mendimi im personal, nuk është pjesë e kontratës, që një kontratë 2 vjeçare do të ishte shumë e mirë. Me një opsion në rinovimi për dy vitet e tjera. Një 2 plus 2. Po mirë, vetëm ky ka qenë kushti që e bëri zotin Duka që t'ishte kategorikisht i prerë në këtë rishikim të kontratës, çështja e kohës, apo kishte edhe një pretendim për një rrog, ku di unë, pushime më shumë. Për të qenë i sinqert, këtë e them personalisht, kam qenë vetë pjesë e kontratës parë, kur është negociuar kontrata e parë, trajneri Reja nuk e ka pikë primare çmimin e kontratës, negocimin e ofertës në çmim, kështu që mendoj që nuk është kjo pika, janë disa pika tjera. Unë shpresoj dhe mendoj që kjo kontratë do të vazhdojë, sepse të dy palët e thash në fillim, të dy palët janë
edhe presidenti, edhe trajneri kanë dëshirë që kjo kontratë të vazhdoj dhe mendoj se do të arrijet në një konkluzion pozitiv. Ne nuk kemi qenë në takimin e Durrës, ama dim se presidenti i FSHF-s Duka është shprehur se më shumë se 300.000 euro në vit nuk mund t'jap sepse këto janë kushtet e Federatës Shqiptare të Futbollit, sa i takon çështjes së pazarit të kontratës. Kaq kanë qenë gjithmonë mundësitë e FSHF-s, pyesim për të kuptuar nëse në të ardhmen mund ketë një pazar më të lartë. Ekipi toni i afrohet një trajner që është edhe në nivele disi më të larta, edhe për shkak të eksperiencës dhe kërkon më shumë, që thotë ne s'do e përballojmë dot asnjëherë një nivel më lart se kaq. Për çë realist ne nuk kemi federatë e pasur, nuk kemi federata angleze, gjermane, në ku diun federata tjera që kanë goxha buxhet, jemi federat me një buxhet modest, kështu që edhe përzgjedhja e trajnerit është në këto kushte. Kemi negociuar para se të vinte trajneri i reja me disa trajnerë të tjerë ku kanë patur që janë emra të mëdhenj në drejtimin e futbollit botëror, do të thotë kanë drejtuar ekipe shumë të mëdha dhe goxha me emër, por kanë qenë çmime të tilla që nuk është dakordsuar një marrëveshje e tillë. Në kushtet që ne jemi, çmimet e tilla me plus minus janë pak a shumë ato që ne mund të afrojmë për trajnerët e ekipit kombëtar dhe mendojmë dhe në këto çmime trajneri i reja është një trajner i cili s'ka nevojë të flas për backgroundin e tij sepse tregon puna, por është një trajner i cili ka goxha ka patur goxha suksese në karrierën e tij, kështu që në çmimet që ne afrojmë mendoj se kemi goditur në zgjedhjen e trajnerit. Ama pas ndeshjes me Francën u duk sikur pati një sinjal të lëshuar që shkonte drejt për së drejti ballazi tek presidenti Armando Duka për të bërë ndoshta edhe një loj ashtu siç ndodh shpesh në të tilla nivele në lidhje me kontratën e re, duke u shprehur ai se kishte patur oferta në fakt të tjera, por nuk donte, nuk e kishte dëshirën për ta lënë kombëtaren shqiptare. Dhe në fakt u duk se Armando Duka as nuk e vuri ujin fare në zjarr për këtë ngacmim të rjedh dhe madje u përgjigj me një kundërsulm. Domethënë, ka një ftohje apo është gjithmonë kjo loja që bëhet me këto sulme dhe kundrasulme në të tilla momente për kontarin? Të gjithë trajnerët e kanë lojë këtë mënyrë, po të kujtojmë, po të kthehemi pak kohë, po të kujtojmë kur Shqipëria u kualifikua në European, trajneri De Biasi, i cili në atë kohë ishte nën kontratë sepse ka qenë një kusht i kontratës që nëse të kualifikoheshim kontrata shtyja automatikisht dhe 2 vjet, dhe trajneri De Biasi në atë kohë bëri disa lojë të tilla për të rritur disi atë çmimin e kontratës tij. Dhe prap duke mbajtur pezull, unë negociua dhe u ri bën një kontratë tjetër, kështu që nuk mendoj se trajneri i reja ka bërë lojë të tillë. Mendoj që janë lojra të vogla që çdo trajner bën, edhe trajneri Duka shpeshherë bën lojra të tilla për të negociuar, si më thon, për të gjetur një çmim të arsyeshëm. Presidenti Duka. Presidenti Duka. Zbuluam ndonjë gjë që nuk e. Jo, fal. Presidenti Duka për të gjetur një çmim të arsyeshëm që do t'i lëvërdisë FSHF-s. Cili ka qenë trajneri më i vështirë në këto negociata të kontratave për t'u bindur edhe për të mbritur në marrëveshjen finale? Mendoj historikun që ti e njeh mirë. Mendoj që De Biasi mas kualifikimit në European. Ai sigurisht e vitë me një sukses sigurt. Erdhi nga një sukses, ishte një kontratë që ne kishte disa pika kontrata që ishte në mbarim, që nëse do të kualifikoheshim, kontrata shtyja automatikisht dhe 2 vjet tjera. Dhe në këtë pikë është negociuar goxha shumë, opinioni publik ose ndoshta këto lojrat si statut mediatike mbajtën pezull goxha. Mbajtën pezull, por dhe ditit i përdori shumë mirë. Në këto momente diti ta shesi vetëm më shtrenjtë, do thoja, dhe arriti të merrte një kontratë tjetër. Mori më të mirën. Mori më të mirën. Çfarë pritet që të arrim ne? Ne sapo artikuluam këtë studio që jemi një federatë modeste, edhe me mundësitë që kemi, le të themi, parashikojmë edhe planin, edhe vizioni ka të bëjë shumë me kushtet ku ti je. Edhe se ndonjëherë vizioni në fakt shkon për te kushteve, që do thotë çfarë duam ne në të ardhmen me këtë ekip edhe me këtë kontratë që pritet të përpilohet edhe pritet që t'i vendosen edhe këto detajet e fundit. Ku duam ta shohim ne këtë kombëtare me këtë trajner, me këto kushte që e ka kërkuar dhe me këtë lloj negocimi që është bërë deri më tani? Do të thoja një gjë, mendoj se do të jeni gjithë në këtë ide, Federata e Futbollit ose ekipi kombëtar e ka rritur shumë stekëm. Dhe kualifikimin evropian pa diskutim që i dha të gjithë njerëzve që merren me futboll dhe jo me futboll, ato që ndjekin futbollin,
kalimi i dalja në grup, pjesëmarrja europiane, ajo performancë e shkëlqyer që u bën europian, pa diskutim që është shtek e rritur lart. Mm-hmm. Dhe të gjithë njerëzit tashmë janë të mësuar me këtë dhe çdo gjë, çdo rezultat tjetër në këtë, pritshmëritë janë shumë ndaja. Çdo rezultat tjetër nën kualifikimin do të thotë që kënaqshëm. Quhet negativ. Megjithatë, ne jemi një ekip që tashmë, jo vetëm këto vite, po edhe disa vite më parë, jemi futur në lojë për gjithmonë për të fituar dhe me këtë kundërshtar që kemi patur përballë. E kemi treguar me lojra që dhe me kundërshtar shumë të ndenjë kemi fituar, mm-hmm. kemi marrë rezultate pozitive, kemi luajtur shumë mirë. Pastaj në futboll është dhe pjesë e fatit, në disa raste është dhe pjesë e fatit që ndoshta për disa arsye, por edhe pjesë e fatit që nuk arrin atë synimin që ti ke vënë vetes kualifikimin. Mm-hmm. Ka patur diskutime të mëdha në lidhje edhe me një dëshirë të shprehur nga ndonjëherë, të pashprehur nga ndonjëherë tjetër, po që duket se kombëtares shqiptare i ka ardhur koha ose po i vjen koha të paktën e dëshira për të padur një trajner shqiptar, pse jo, si e mendon? Un kam luajtur si e mendon ju atje te federata domethënë, pa dashur ta ngjesim në fyt kontratën e Direjës. Ba pse jo, mund të ishte një opsion shumë i mirë, por tashmë në Shqipëri ka trajner të kualifikuar. Në Shqipëri zhvillohen kurset e UEFA-s, të cilat trajnerët që licencohen kanë të drejtë të trajnojnë dhe ekipet në Europë. Mm-hmm. Kështu që unë mendoj që ne kemi trajner të kualifikuar, por kjo është gjithmonë zgjedhje. Nëse pse jo, mund të ishte edhe momenti i dur që të vinte edhe një trajner shqiptar dhe mendoj që ky do të jetë mund të jetë një opsion i mundshëm në vazhdim. Mm-hmm. Pasi në momentin që flasim, konsideroni dhe atë që tha Rudi Vata se ka një emër madje që pse jo mund të ishte një kandidat i mirë. Nuk mendoj që ka një, ka disa. Mirë, okay, dakor. Mendoj që ka disa emra, e tham që ka trajner të kualifikuar shumë të aftë, të cilët mund ta marrin drejtimin e kombëtarës, por është gjithmonë pjesë e negociatave. Trajnerit presidenti Duka i ka pëlqyer dhe ndoshta do të finalizohet kontrata, kështu që në mbarim të kontratës së rejes, pa diskutim që po. Vetëm një merak kam unë, nuk e imagjinoj do se çfarë do t'i bëjnë, jo vetëm tifozët, por edhe gjithë analistët sportivë që janë shumë në këtë vend, një trajner shqiptar i cili humb. E vërtet. Do një ndeshje ose disa. Se sigurisht që më thuaj ne jemi. Ne ja kuptojmë gjithë. Jemi më të kujdesshëm, sikur e ulim pak dozën e negativitetit. Kjo është e vërtetë, sepse ne të paktën me jo vetëm tek trajneri i kombëtarës, por edhe tek trajnerët e ekipeve në kampionatin shqiptar, mm-hmm. kur gjithmonë janë trajnerët tuaj, sjellja është më ndryshe. Qoftë e medias, jo vetëm e pjesës së lojtarëve brenda, por qoftë e medias. Mm-hmm. I përfshiva gjithë. Dalim pak tani pas kontratës së re të Edi Rejes tek stadiumi. Duket sikur tifozët sportdashësit, futbolldashësit erdhën më shumë sesa për të parë humbjen me Francën, erdhën për të parë stadiumin e ri dhe si çfarë ndjesie do të kishte një person që e do futbollin dhe e ndjek në këtë arenën e re, në stadiumin e Red Bull-ja. Mendoj ja ku janë dhe pamjet, mendoj që është një stadium shumë modern, është një stadium që nuk është një mendim. Ky është realitet. Pavarësisht sepse ka patur disa skeptik nga mediat përpara se të zhvillojë ndeshja, të cilët thonin që ndeshja nuk do të luhet, nuk do të plotësoj kushtet e kështu me radhë. Dhe ne kemi diskutuar dhe sigurisht që ndeshja u luajt, edhe pse ndoshta mund të ishte rimenduar kjo loja me Francën që hapi stadiumin, si me thënë, se Franca mund t'kishte patur ndo një ndeshje që t'kishim më shumë shanse. Mund t'ishte dhe Andorra, po prap do kishim më më që nuk i dhije, nuk është gjithmonë. Ka një problem, stadiumi ka është punuar ditë e natë dhe në momentet e fundit janë mbyllur disa nga punimet, të cilat pa mbyllur këto punime ndeshja nuk mund të zhvillohej. Ka qenë një diskutim në një mbledhje të përpashme që inaugurimi të bëhej me Andorën, të luheshin të dyja ndeshjet brenda, por siç e thash, stadiumi nuk ishte gati. Është punuar fort edhe ditët e fundit, edhe ditën e ndeshjes ka patur disa punime të cilat janë mbyllur dhe pothuajse pjesa më e madhe, ato që janë në funksion të lojës, pothuajse edhe në funksion të stadiumit kanë qenë të mbyllura, pavarësisht se ka akoma disa gjëra që do të mbyllen ditën në vazhdim. Por një problematikë ka në gjithë stadium, edhe miqtan, ne nuk patëm mundësi të ishim në stadium, miqtan që endoqen afër ka qenë një ndjesie mirë. Po tamam. Ama pjesë që të roqi vëmendjen edhe të komentatorit francez, jo vetëm të gjithë sportdashësve shqiptarë, ishte dëmtimi i barit. Komenti i atij që komentonte ndeshjen francezit ishte që përveç futbollistit, atyre lojtarëve u duhet bëjnë edhe kopshtarin.
Ka një shpjegim për dëmtimin e barit që ishte dukshme edhe nga televizori ku e pam unë dhe Ori, në televizor ndryshëm. Atëherë kjo është shumë e vërtetë. Fusha nuk ka qenë në gjendje optimale, nuk ka qenë 100% përse? Gati, sepse në momentet që fusha u mboll dhe u tapeti u shtrua, në atë kohë fusha duhet të ketë diell që të lidhet bari shumë, por në atë kohë ka rënë shumë shi dhe pjesa nga jugu e stadiumit ka qenë pjesa më dëmtuar pak. Tashmë ne kemi çuar barin për analiza, sot vjen përgjigja që në çfarë faze do të jetë dhe kur mund të luhet prapë. Për të mos u përsëritur ato pamje. Për mos u përsëritur ato pamje sepse jo se fusha u dëmtua, fusha nuk ishte 100% e gatshme. Mm-hmm. Një nga këto aspekte që un thash në fillim ishte edhe pjesa e fushës që nuk ishte 100% nëse të luanim disa ditë më parë. Që të prishim goxha pamjen me sy, me sy kur e shikoje se stadiumi i ri, atmosfera që përcjellë edhe nëpërmjet ekranit, për pak defekte të vogla të fushës, nuk mendoj që ka ndikuar shumë edhe në mbarvajtjen e ndeshjes, por ishte duhej bër kjo ndeshje për inaugurimin e stadiumit, për ekipin kampion të botës që luante kundër nesh. Dhe shumë mirë dhe për shumë arsye të tjera që kjo fushë ky stadium të inauguroi. Dhe për gjithë dëshirën e gjithë tifozëve që në fakt nuk u kursyen edhe mbushën çdo karrige me bileta dhe ishin aty në ndeshje. Jo mbushën çdo karrige, por sa vjet ka mund federata, është hera e parë që ka patur kërkesa të jashtëzakonshme për bileta. Ndërkohë ka patur një deklarim absolutisht debate mbi stadiumin, e kanë shoqëruar ndërtimin e stadiumit që kur nisi si mendim, jo më derim tani që edhe u realizuaj gjithë projekti, por një ndër gjërat më kryesore sigurisht që edhe ne shqiptarët e kemi me qef që ta kemi gjithmonë në vëmendje për shkak të gjithë abuzimeve që janë bërë hera herës, është edhe të pyesin për rrogën. Në një farë mënyre, do me thëmë pjesa e investimit dhe e bugjeteve. Dhe ka qënë presidenti Armando Duka, ai që në një deklaratë tinë së fundmi ka deklaruar se qeveria nuk ka dhenë asnjë lek për këtë stadium, ndërsa bashkia e Tiranës madje ka fituar 3 milion euro nga taksat. Dhe njërë shifrën? 3 milion euro nga taksat. Vazhdojmë. Atëherë, si e shpjegoni propagandën e kryeministrit me postimet e deklarimet pa fund për stadiumin, a thua se ishte ndërtuar nga qeveria. Dhe i gjithë inati tifozëve atje ka shkuar, me thënë drejtë. Është vërtet kjo, por ka qenë pjesë e negocimit që në fillim, që stadiumi do të ndërtoj në këtë formë. Pa. Me financim të Federatës Shqiptare e Futbollit dhe kompanisë që do të investonte. Nga buxheti i shtetit, siç e ka thënë presidenti, dhe kjo është realitet, është hedhur 0 lek. Sepse kështu ka qenë një marrëveshje e tillë që firma private dhe federata do të financonin për ndërtimin e stadiumit. Federata ka financuar rreth 10 milion euro, duke përfshirë pjesën që i takon, për pjesën që na takon te ne sipas marrëveshjes që ka qenë nënshkruar, duke përfshirë edhe TVSH-n. Në këtë pikë ne jemi akoma në gjyq me shtetin shqiptar, sepse për të na kthyer TVSH-n mbrapsht, sepse firma ndërtuese e ka marrë dhe ne nuk e kemi marrë. Kështu që mendojmë se do ta finalizojmë me sukses këtë gjyq. Dhe për bashkinë e Tiranës, që u thatë, bashkia e Tiranës ka marrë 2.8 milion euro taksa. Ndërkohë që bashkia, si që kemi parë, që ka investuar në për disa vënde në qytet për sportin, në përgjithësi, mund të ishte një investim shumë i mirë, që këto të investonte, sepse në fundit është një... Dhe kishte hapësira plot ku të investonte në stadiumin e ri, absolutisht. Një investim publik, që nuk mund të merte atë taksë dhe të jepte ndim për futbolin. Por me gjitha të, në fundit, ne atë që presidenti Duka ka thënë fillim që do të ndërtojmë një stadium ja ku është, me gjithë kondicionet që ka patur, dhe është një stadium i nivelit 4, që do të thotë është stadium i nivelit 4, për këtë niveli më i lartë. Dhe në fakt kjo u shkruajt edhe nga shumë media ndërkombëtare dhe pati një hon shumë të mirë, të paktën standardi i stadiumit. Por më duket se keni thënë këto ditë dikush nga ju që me datë 5 do të luhet derbi. Ori mos mërmë llafe. Ja. Jo, është pjesë, është e tham derbi mund të bëhet aty patjetër që po, nëse do të jetë fusha gati, atë që thash. Nga do të them presim analizat, bëjmë verifikimin që gjithçka të jetë okay. Nëse do të thotë që fusha bëhet gati, po më datë 5, pa diskutim që derbi do të luhet aty, pastaj prapë është dhe pjesë e negocimeve. Pritë shqiptar të mbi bar. Sepse jo mund realisht mund bëhet, nuk është për demagogji, po është realitet. Jo, po mendoj gjithë entuziazmin e tifozëve. Stadiumi kombëtar nuk është vetëm për ekipin kombëtar.
do të jetë në dispozicion dhe të ekipeve të Partizanit të Tiranës. Jo, po të jetë kështu do jetë problem. Do të ftojmë prapë në emision, po s'do kesh këto pyetje, do kesh tjera. Patjetër, patjetër. Se nuk lejnë çunat e Tiranës në stadium, më çfarë është? Por është një stadiumi, nëse do të jetë fusha në gjendje optimale, pa diskutim që do të lidhet kontratë dhe me Partizanin, me Tiranën, me Kuksën dhe me kush do të jetë që do të kërkojë tuaj në këtë stadium në bazë të një kontratave dhe disa marrëveshje të ndërmjetshme. Tani kur do ta vendosni që t'ju pyesin për çmimin e biletës? Çmimin e biletës të kujt? Për derbin. Për se kemi ne, atë është. Atë e vendosin ata. Çmimin e biletës e vendosin ata. Ne tani ai stadium do kërkon shumë të ardhurat për të mbajtur. Mirëmbajtja kushton shumë. Pa diskutim. Kështu që pa diskutim që kushdo nga këto ekipe që do ta marrë do të ketë një fee brenda dhe një pjesë disa pika të një marrëveshje që do të nënshkruhen, por e rëndësishme është që palët do të jenë të dyja të kënaqura, sepse nëse Tirana apo Partizani kushdo që ta marrë sot në ndeshjen ku kanë luajtur Selmas Tomasi kanë paguar X lek ose kanë fituar më pak të ardhura, këtu do të fitojnë më shumë sepse kushtet janë më luks, do të vinë më shumë tifoz e shumë gjëra tjera. Dhe gjitha këto që tashmë dhe tifozët i din. Si i pritet komentet edhe gjithë jehona e medjave tuaja sa i takon stadiumit, se përpos perceptimit të atyre që do të vinin të shinin shqiptarve, po çandësie kur ishit në pritje të gjithë raportimeve edhe komenteve. Faktikisht do të bëja një paralelizëm të medjave tuaja me mediat shqiptare. Nga mediat e huaja të gjitha pa diskutim kush ka parë stadiumin kanë dhënë not maksimale, opinione shumë pozitive, not maksimale. Për kundër disa medjave tona që gjithmonë janë munduar të gjenë ndonjë defekt vogël dhe këtu mendoj që nuk ka qenë momenti për gjetur gjëra të vogla në një investim aq të madh. Sepse nuk mendoj që atë thash më lart, që te stadiumi është çdo gjë perfekte 100%, ka akoma punë që duhet mbyllur. E përgjithshme duhet të ishte me këto media që un thash, që ndoshta edhe kanë bërë pak negativitet në opinion, duke dhënë gjëra që jo të pavërteta dhe më e bukur është që akoma nuk kërkojnë falje. I denigrojnë këto media, i themi kush janë? Pas nuk kanë rëndësi me marr me emra, por janë publike dhe në një moment kur dikush disinformon opinionin publik, paktën duhet të ketë kurajën të nesmën dalë thotë në falë se kam gabuar. Do na duhen edhe disa dekada për mediat e huaja. Mediat e huaja kanë realisht dhënë opinione dhe media shumë të mëdha, kanë dhënë gjithmonë opinione shumë pozitive dhe e kanë vlerësuar shumë edhe cilësinë e stadiumit. Edhe kjo na bën der patjetër, edhe na bën që të ndihemi shumë mirë që të paktën opinioni publik stadiumi si një vepër tashmë realizuar i shton pikë dhe dinjitet Shqipërisë. Por përkundër kësaj që tham të mediave, unë mendoj që të paktën juve nuk e di kush ka qenë ose njerëzit tuaj, shokët, miqtë tuaj të familjarët, nuk mendoj se ka patur ndonjë që ka ardhur në stadium dhe të ketë gjetur ndonjë defekt. Ai stadium të bën realisht të ndihesh që nuk je në Shqipëri, po je diku tjetër, je jashtë, je në Europë. Shumë mirë, na pëlqen. Krahasimi. Ilir, faleminderit shumë që ishe këtë mëngjes me ne. Faleminderit juve. Faleminderit për të folur bashkë në këtë pjesë të programit. Po presim konfirmimin për derbin, ëh, mos harro. Jo, ajo është detyrë e jona, pa diskutim këtu. Okej. Okay. Kalem Scott dhe Leona Lewis, You Are The Reason, vetëm pas pak vjen Renis Gjoka, sepse ka shumë kohë që këtë djalë nuk flet mbi gjithë në Wake Up. Ju e dini tashmë që prej kohësh ai është shtuar listës dhe po shkosh në gjendje civile vërteton listës së baballarëve më të rinj të muajve të fundit në kryeqytet, është Renis Gjoka, i cili ne kemi menduar ta titullojmë intervistën e tij Renis Gjoka thyen heshtjen dhe vjen në Wake Up. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur në studio, mik i dashur i programit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe dhe vlen që do të falenderojmë dy herë në fakt, jo vetëm për zgjimin që tashmë si prind, patjetër që besoj që ka ndryshuar në shtëpinë tënde, por edhe për faktin që zgjodhe ta thyesh heshtjen pikërisht duke ardhur te ne që të duam fort edhe si një mik i vërtet i Wake Up-it. Edhe unë du shumë vetëm se mos më bini më telefon. Gjatë vetë shumë kështu. Si. Theu heshtjen, sigurisht. Theu heshtjen, po. Më një çik heshtje. Ke qenë heshtur këtë kohë. Që pranove të dalish. Televizori këtu, po tha se do të diçam më bukur në televizor, si po po shoh vetëm. Ai si ti ke shtin zjarr. Do kesh më bukur te televizori te shtëpia jote, të garantoj për këtë shërri i qet. Mos ki merr ak fare. Si keni qenë? Mirë, ne mirë, po ti si ke qenë? Se publiku e di që ne kemi qenë mirë, se ne përdit në transmetim, çdo ditë kemi takimin me ata. Por ti i ke munguar për shkak të këtij statusi 3, për shkak të angazhimeve të reja. Edhe një lloj përgjegjësie që ke marrë për vete, po kemi ne përshtypjen siç ndodh me gjithë, është një nga përgjegjësitë më të bukura që një njeri mund të ketë, apo jo? Sigurisht, domethënë nuk filloj të flasum tani për ndjesinë e qenit prind, është mund të bëjmë përsëritje me gjithë ata që përjetojnë këtë lloj ndjesie, po
gjithsesi duhet ta them që përjetimi i momentit parë është ndryshe për gjithë. Përjetimi i momentit parë ka qenë çike çuditshëm sepse unë s'kam qenë prezant në lindjen në sallë, në sallas në vend sepse shoqja ime lindi shumë larg Shqipërisë. Mm-hmm. Por gjithsesi e pash gjithë procesin në WhatsApp videocall, kështu që ndjesit përzira diçka e bukur me diçka çuditshme, me diçka të re, me diçka të re. Por që duket sikur se kupton një moment. Por në vazhdimsi pasaj fillon e piqet ajo. Po kur e more aurën për herë të parë në krah. Ai ishte pasaj unë kam marrë në aeroport ose më saktë isha i teti që e mora sepse kur erdhi në aeroport smla njerëj rradh me marri parë, por gjithsesi e shijova shumë atë moment, e shijova shumë edhe nga i moment nuk jam darë më asaj krijese në fakt kjo është gjithë. Tani edhe pse duket sikur me kalimin e kohës njerëzit nuk janë më të fiksuar me gjininë e fëmijës, që do thotë momentin që morë vesh që do të bëhesh shumë shpejt baba. Të shkojnë në mendje sikur edhe në mënyrë të pandërgjeshme, edhe pa dashur vetë, ore, sa mirë ti et vajzë, sa mirë ti et djalë. Kishe një lloj. Ore, çfarë dua unë? A dua vajzë, a dua djalë? Unë kam dashur vajzë, më thon drejtën. Ëh. Edhe nuk e kam kuptuar asnjëherë përveç pjesës, okay. Kjo është pjesë që është e trashëguar që duhet çuni që do të trashëgoj mbi emre. Që përgjithsisht meshkujt duan çuna. Që unë sërse kam shumë, por dhe nuk e kam kuptuar sinqerisht, domethënë përveç sa pjesë pse duan çun. Mhm. Njerëzit. Gjithsesi është çështje preferencë, unë desha vajzë. Zoti ta vajzë. Në një farë mënyrë po derdhi ashtu siç deshe. Ama sa muajsh është aura tani? Tani është 6 muajsh. 6 muaj ca ditë. Edhe pse si mbritet deri te emri? Kishit kështu kontestime në shtëpi? Jo, se aura si e zgjodhët? Aura kam zgjedhur emrin faktikisht. Mm-hmm. Ajo ka dy emra, ka edhe emrin e dytë Vivian për arsyeën se jo se kanë lidhje me njëra tjetrën, po sepse këto dy ishin emra të cilët nuk mund t'i ndanim, sepse donim i donin të dy. Donin të dy dhe kështu që bashkë se nuk zgjidhni dy. Ka ndonjë rëndësi të veçantë apo ju thjesht ju pëlqenin shumë dhe deshët këto dy emra? Vivian thjesht na pëlqente si emër. Po. Kurse Aura përveç se na pëlqente normalisht, edhe ka të bëj me atë pjesën e energjisë, aureolën e këto që unë mm-hmm. unë jam i apasionuar mas kësaj fushë dhe mendoj që energjia është shumë e rëndësishme mm-hmm. tek njerëzit edhe korrespondonte me shijet e mia që emri ngjan dhe i bukur. Kështu që edhe shumë domethënës nga ne. Bën të sens me fjalë. Mm-hmm. Tani ka njerëz që thonë që aura është kopja jote. Edhe pse nuk duket sepse ne nuk mund të publikonim foto të aurës me portretin e saj të plot, po ka njerëz që thon kështu. Tani partnerja, shoqja kur e ka mbajtur 9 muaj dhe ka druar të gjitha problemet e shtatzanisë dhe ato vështirësitë, a ka një lloj ndjesie që po më unë mbajta dhe tani duhet ngjë kopje sikoz më shpërbleu. Çfarë shpërbleu? Kujt i ngjan më shumë? Si të duket ty? Edhe pse ndonjëherë është vështirë ta kuptosh. Mu më gjamë shumë, sepse, ose këshu më thonë njerëzit, po këtë gjohën të shi. Po unë mendoj që i kam balë, po nuk e dalon do të thua, kur je vetë. Për tiparet e mija, është vështirë të daloj. Për tiparet e shoqes, është qik me letë, mm-hmm. që tiparet e sajt ka më pak. Qfar ka marrë nga ty? Të gjitha. Karakteri. Po si duket sikur i kanë karakterin e ka marrë se si jati, kam përshtypjen që ndron gjatë natën pa gjumë, që thotë e gdhin mjaftueshmërisht. Po, edhe të dy e kemi nga halli. Si kanë ndryshuar jeta jote që tashmë që është aura pjesë e qëndësishme e saj dhe kjo duket nga gjitha postimet që ti bën rrjetet sociale ku gjithkohës shpreh dashurinë. Si rall herë ndodh me meshkujt, dashuria jetë, sa të mirë që të kam. Unë, disi shpuna, problemi është ajo të hanë shumë kohë, kupton? Të hanë nga kohë jote. Jo, se është dhe që është zjedhe, se ka edhe njërës, unë kam mishë. Që e menagjën disi më ndryshën. Që bjallin dikuj tjetër, po unë kam dëshirë vetë që t'jem prasaj, kupton? Edhe kjo është arsye pse po them që kam heqë dorë nga disa gjëra, jo nga gjërat e rëndësishme të jetës time, siç është karriera apo pjesa tjetër e familjes, por nga po themi nga gjërat të cilat ishin
zbavitse dhe jo shumë ndikuse në ecurin time profesionale. Sepse ke zgjedhur që të jesh pranësuese se të zbavit më shumë edhe të kënaqesh. Dhe mendoj që është e nevojshme që edhe mua më bën mirë të jem pranësuese sepse edhe emocionalisht mbushem, edhe sigurisht që kem shërben edhe për anën time profesionale, më jep forcë, më jep energji, të gjitha këto. Të motivon patjetër, një frymëzim i ri. Ama i këndon ti Auret? I këndoj, biles ajo rrallë herë qanë, ose më sakt është fëmijë urtë. A qanë shpesh, po rrallë herë mallëngjet, qanë dhe më thënë nga mallëngjimi, po them. Dhe ndodhë shpesh me këngën e You Are So Beautiful të Joe Cockerit, që unë ja këndoj këshu shtrirë. Dhe me thënë një nulla është kjo? Ajo është një nulla dhe atë e pretë mirë. Tira dhe pëse shëfë që ditë shumë që është këj budalë që që në shqetson. Dhe që, ne kemi parë që ti tashmë i e dedikuar, i e kushtuar, po është janë pa funde dhe shumë i bënë dhe ashtu si që nësjarove. Ky është një vendim cilin ti e ke marë vetë me dëshirën tënde dhe do që ti jesh prangja gjithë kohës edhe të kujdesesh me të. Kështu që pytja direkte që na vjen është si ndihet tani Renisi si prind, çfarë ka ndryshuar te ty, si po e përjeton prindërimin? Se ka edhe disa ato përgjegjësitë, ato meraqet, ato streset e një fëmie që ndoshta jo çdo gjë t'ia kupton edhe di se si ta menaxhosh. Tani, domethënë, përveç pjesës të ndjerit mirë shpirtërisht e këto që të tham, sigurisht ka edhe obligime këto pjesët që duhet i rish nga mrapa, që prindrit e din shumë një që s'ka nevojë të themun, por unë i bëj me qef dhe them se ka ndikuar shumë mirë në jetën time. Të tipit e ingroqumshti, ndron bibilino, gjitha. Fantastike fare. Të qumshit nuk është se praktikoj shumë se s'ka qenë nevoja, por ndërkohë më fal. Por të bibilinos janë bër ekspert. Ndërkohë që është një punë 10 sekondë. Po, një ndërgjë është më thjeshta për të bërë. Unë se kuptoj pse ka qenë problem shumë vështirë. Se të tjerë thon sigur kanë bërë ndaj arritje të madhe. Nuk kanë dashur të përfshihen. Nuk kanë dashur të përfshihen. Është një parajgjykim thjesht në bot, kështu që unë e bëj me kënaqësi. Si mos me daljen trek të këtyre që janë shumë të kollajta për të hequr dhe për të veshur. Ama, çfarë i thua tani Aurës? Çfarë i thua Aurës që dëgjoj, babi ka angazhime të tjera përveç se të qenit prind që thotë jeta e natës, po mbi të gjitha muzika. Muzika dhe projektet muzikore vazhdojnë edhe me ardhin e këtij gëzimi në jetë. Që do thotë me çfarë po merret Renis Gjoka aktualisht? Unë ose ku janë përqendruar mendimet? Jo, mendimet nuk ka në ndikim emocional që mund ta përfshi në art për momentin, sepse gjithmonë, domethënë, momentin që unë u bëra prind, gjithë miqtë e shokën tonë ha tash do bësh ikon për gocën se u bëra me gocë. Se është matematik. Kjo është ideja, nuk është matematik dhe akoma nuk e kam atë spunton që të bëj një këngë, sepse mendoj që duhet të vi shumë natyrshëm, shumë më fort, sepse jemi akoma në fazat e para dhe nesër. A ke ndonjë projekt konkretisht muzikor, ke menduar diçka konkrete të cilës do t'i dedikohesh? Unë ose ke nisur të i dedikohesh? Unë planet e mia kanë qenë sikurse kam shprehur më përpara që të isha pak më shumë prezent që nga pranvera e këtij viti, që i bje para disa muajsh, por pikrisht të ndryshime në jetën time që janë shumë të bukura, më bën që ti bëj qik delay këtyre, ti shtyj pa këto plane. Këngët janë, krijimet janë, dhe unë klipin e parë nxjerr në fillim të janarit direkt. E nisim 2020 me një klip të ri. Me një klip të ri, dhe nga i moment, them që të realizohet e planin tim afatmesëm që kam pasur gjithë muaj, që çdo 2-3 muaj, sepse krijimet janë, si shtash. Publikosh një këngë të re. Zbatim planin tim që të nxjerr sa më shumë dhe kam planifikuar që deri në dhjetor, pra gjatë gjithë vitit 2020, të dalin 5 këngë të reja. Në këto 5 këngë të reja do ketë ndonjë bashkëpunim sërish nga ato që publiku i pret edhe i kërkon akoma se nuk ngopet me sa duket me bashkëpunimet e tua me Xhaxhain tënd? Dëshira është që në këto 5 këngë dy të jenë bashkëpunime, por unë i kam vetëm në mendje emrat. Okay. Për momentin, sepse nuk do jenë që në këngën e parë. Mendoj që t'jenë nga maj dhe nga shtatori.
Kështu që drejt momentit që unë kam vetëm në mendje, s'mund t'i them si ende. Okej, dakor, do nuk po të ngacmojmë për këtë pjesë, është e qartë. Po, ke menduar që të jemi bashkëpunime që disi edhe në tipologji apo në zhanër apo në stil mikson pak rënisin me Majo një lloj tjetër muzike. Kam atë lloj dëshire sepse edhe un kam dëshirë, kam ardhur një fazë që duhet të eksperimentoj çik. Pastaj kur ti ke 5 këngë që do nxjerrësh për një vit dhe këtë gjë do ta vazhdoj edhe vitin tjetër në të njëjtin ritëm. Ka mundësi sa duash të hapësh. Ke mundësi të eksperimentosh, pse jo, pse duhet të bëjmë të njëjtat gjëra shumë herë. Sidomos për një emër si ti që e ka konsoliduar qartazi të bërit muzikë, mënyrën, emrin, pozicionimin, talentin edhe. Faleminderit për konsideratën, por si krahasimisht me të tjerët që s'kan arritur ende tek një identitet i veti muzikor për të thënë më pas që ndryshon edhe eksperimenton, kështu që është më lehtë besoj. Kjo është ajo që kam menduar sepse them që jam më i sigurt që të bëj të hapa të tillë. Si po flasim për ne do hedhin bombën atomike. Po mirë, ja. Dy bashkëpunim, po jo, unë mendoj kam besim, kam aq besim këtë vete që edhe një bashkëpunim eksperimental jashtë kornizave të mia nuk do jetë minimumi, nuk do jetë jo cilësor, minimumi. Pastaj shihet, pastaj janë bomba pa bomba, ne publiku me zor presim një këngë të mirë dhe një çik muzikë të mirë, kështu që për ne është e rëndësishme kur del. Presoj mos t'ju shkëndij. Kështu që ja, ja, si asnjëherë. Do e bësh timbylljen e programit me që kishe qef të bëjë hapje. Se është futur sigla. Ishte kënaqësi shumë e madhe, shihemi nesër në orën 7. Dhe un Islin dhe Orin i du shumë. Edhe ne të duam shumë edhe Puthi Maurën. Bukurojë, faleminderit. Mirë, jemi nesër. Ju duam shumë.